Përshëndetje, shenjë dashit, mirë se vini në parashikimin e përjavshëm të shenjës tuaj këtu në Zodiac Oracle. Mos harroni like, follow, share, se gjithmonë kemi nevojë. Mos harroni që parashikimet janë të përgjithshme dhe jo specifike për secilin prej jush. Dhe na gjeni kudo në YouTube, në Instagram, këtu dhe në web tashmë www.emerademerak. Dhe t'ju uroj një javë sa më të mbarë të fillojmë direkt. Atëherë, si nisi java për ju? Java për ju nis me çështje familjare që duhen zgjidhur. Domethënë shikoj që këtu e kaluara ju thret përsëri dhe kërkon zgjidhje imediate të situatave të ndryshme dhe këtu unë ju fola për familjen, çështje familjare të së kaluarës, ju që jeni në familje dhe keni problematika të tilla, por mund të jetë një situatë që ju prek kudo. Domethënë këtu po flasim për të kaluarën që rikthehet në jetën tuaj, situata që kanë qenë të përsëritura dhe përsëritur në pasere, derisa ju të zgjidhni një herë mirë. Pra, çështje familjare, ekonomike mund të jenë një situatë jo e qëndrueshme ekonomike, ose nuk e di tani, keni bërë ju ndonjë gabim, i keni borxhe dikujt, apo dikush ju ka borxhe, apo sado që jetë, domethënë situata ekonomike, financiare brenda familjes dhe jo vetëm duket e paqëndrueshme dhe duhet gjetur një farë zgjidhje edhe këtu, por edhe ju që jeni të përfshirë në lidhje jo stabil të jetës tuaj, duket se këtu do përballeni me disa situata të pashmangshme. Okej, pra dita e hënë është çik është çik e zymt, okay? Dhe psikologjikisht do të jeni të tillë, do të ndiheni të jo tamam të frustruar, po paksa me luhatje humori do thosha ditën e hënë. Kujdes të mos meni vendime të thuash në nxitime sipër, sepse keni këtë gjë, as në nxitim dhe as në gjak nxehtësi e sipër, mundoni të shikoni gjërat dhe të analizoni mirë si kanë ardhur situata deri më këtu dhe çfarë është arsyeja pse i ka sjell deri më këtu. Dhe po, doni apo s'doni duhet të pozicionoheni. Shumë të vërteta do dalin në sipërfaqe, dhe ju thash, ose janë gjëra që ju kanë mbajtur të fshehta juve dhe i mësoni tani, ose jeni ju ata të cilët keni bërë diçka gabim dhe do përballeni me pasojat e veprimeve tuaja ditën e hënë. Okej, mbani mend ditën e hënë këto tipare ka. Dita e martë tani, ditën e martë e shikoj që në qoftë se, gjithmonë ditët kanë një lidhje me njëra tjetrën, por nuk është edhe e thënë me se s'vën. Dita e martë ju ndikon më tepër në çështje ligjore, gjyqësore, administrative, nëse u lidh puna me autoritetin ose me shtetin, autoritetin e shtetit, sido që të jetë këtu 10 rese, por çështje ekonomiko-financiare një që përsëri mund të lidhë puna me shtetin, po ju them. Dhe për ekonomi dhe për financa. Por një çështje pune, për një çështje pune që lidhet me ngarkesë përsej përket punës, me një çështje, çfarë do themi tani, familjare, kur ka ngarkesë brenda familjes, sikur se ju thash, pra çfarëdo lloj gjë që lidhet me ekonominë, me financat, me familjen, me punën, profesionin që keni, këtu kemi ndryshime. Dhe kemi ndryshime që vin pasi ngarkese shumë të madhe që keni pas në shpatullat tuaja. Unë do të thosha mos sakrifikoni më, mos pranoni më të sakrifikoheni dhe të mbani më shumë përgjegjësi nga duhet mbi shpatullat tuaja, sidomos në ambientin e punës dhe ato familjar, sepse janë të tjerë që përfitojnë. Kuptoni tani se ju ka ardhur juve fati në dorë dhe duhet t'i bëni gjërat siç doni ju tashmë dhe jo siç duan të tjerët. Domethënë është momenti juaj i shpërblimit, është momenti juaj i arritjeve. Nëse keni pas probleme me shtetin, me autoritetet, keni qenë në një çështje ligjore, gjyqësore, duket se kjo gjë del në favorin tuaj, kështu që dita e mërkurë është goxha mirë për ju. Me thënë si është shpërblim, po pas një periudhe shumë të vështirë sakrificash dhe përpjekesh për t'ia dalë. Okej, domethënë merrni ato vlerësimin tuaj ditën e martë. Përse i përket ditës së mërkurë, përsëri do shumë brenda familjes ju shoh doni apo s'doni ju deri në mes të javës. Dhe këtu janë çështje të cilat duhet të diskutohen, duhet të gjendet një farë zgjidhje. Edhe ju do të ndjeni edhe pasere atë nevojën të tërhiqeni nga bota e jashtme, domethënë keni nevojë për pak qetësi. Keni nevojë për qetësi familjare, sikur se themi, keni nevojë të mblini kocka, si themi ndonjëherë. Dhe po ditën e mërkurë ju shikoj më tepër të tërhequr nga bota jashtme, në atë një cep aty të shtëpisë tuaj ku e keni dhatën secili prej jush, por do të merrni veten nga situata të ndryshme. Por një pjesë tjetër prej jush pastaj po doni apo s'doni duhet të ulen dhe ti sa thua shti ti bisedoni mirë çështje familjare që duhen zgjidhur ose një çështje familjare që ta thua duhet të marrë një farë drejtimi, mund të jetë ekonomia, mund të jetë financat, mund të jetë një çfarëdo lloj problematike që mund të ketë lindur brenda banesës dhe familjes tuaj. Për të tilla gjëra domethënë favorizon dita e mërkurë. Përse i përket ditës së enjte,
Ditë e nejte lajme që merë nuk janë të aqë pozitive, janë lajme që ju shqetësojnë, janë lajme që ju vënë në i farë angthi, dhe janë lajme që o ka lidhje me një person të rëndësishëm të jetës tuaj, mund të jetë bashkëshorti, mund të jetë një partner në via të përgjithshme, mund të jetë një lajme që ka lidhje me biznesin që keni biznes, ose punën në via të përgjithshme që keni në një proces qik të vështirë përsa i përket punës, do më thënë akoma nuk është vendosur, nuk është ndarë të mamë, se qëfarë do bëni, si do të pozicionohen, si do jeni në via të përgjishme, do më thënë e shëkoj që të shqetësojnë i paksa nga lajmet që merni rreth punës, ose një person të rëndësishëm të jetës tuaj, aty nga dita e e inte. Përsa i përket ditës së premte, bëni kujdes, jo çfarë do logjikë që shkëlqen është flori, do të thënë këtu e shikoj që jeni shumë të prirur ndaj gabimeve, si meshkujt jeni dhe femra, kujdes ju tash dhe njëherë, të tundimi do të jetë shumë i madh, por mundoni të rezistoni. Dhe kur them tundimi, jo me se zbën një person i caktuar që mund të rikthehet, ose që e keni në mendjen tuaj dhe nuk e haroni dot, ose i personi i ri që vjen fundja, por edhe një situatë që mund t'ju bëhet një ofertë pune, për shembull, ose një mundësi investimi në një biznes, ose në një aktivitet, por që duhet ta shikoni me shumë kujdes. Do të thonë ndryshe realisht ju paraqitet dhe ndryshe del. Pra sa do të rejtë se tjetë oferta, apo nuk e di se çfarë, bëni kujdes ditën e premte me gjërat që shkëlqejnë çiksi shumë. Përsa i përket ditës së shtun, jeni një hap para realizimit të ëndrave tuaja, do të thonë për një objektiv tuaj, për një pritshmëri tuaj që ju thash keni sakrifikuar shumë, keni dhënë shumë nga vetja, që herë pas herë keni marrë lajme pozitive, herë lajme negative, herë jeni me pikë pyetje për të ardhmen e kësaj çështje që ju intereson. Dita e shtun ju tregon se jeni një hap para realizimit të kësaj gjëje, por varet se çfarë do të zgjidhni ju, do të thonë është ajo që është ai momenti që themi u dorëzova në momentin e fundit dhe bëra gabim. Kështu që po ju them mos u dorëzoni në momentin e fundit. Hajeni veten me dhëm, nuk e di bëni çfarë të doni, nuk e di si do e bëni, por ama mos u dorëzoni nga një ëndër, nga një objektiv, nga një dëshire e madhe që keni, sepse jeni në prag të realizimit të saj, dhe një tërheqje e vogël tani, një lëshim i vogël tani, ju kushton gjithë këtë realizim të bukur. Pra me kujdes ditën e shtun, dhe përsa i përket ditës së diel, e kuptoni që në mënyrë që të jeni mirë me jetën tuaj, në mënyrë që të rifitoni veten tuaj mbrapsht, duhet të lini disa gjëra të largohen. Do të thënë ato që ka i mbani peng dhe bashkë me to mbani pengë edhe veten tuaj, realizimin tuaj, duhet i largoni. Për shembull, keni qenë me një person, prisni ende të kthehet, nuk po kthehet, e lëm situatën të ikit totalisht. Janë situata të ndërtuara në mënyrë të caktuar, ose është realiteti i ndërtuar në një mënyrë të tillë që s'ju pëlqen aktualisht, pranojeni dhe vazhdoni ashtu sikur se realiteti është. Domethënë mos kundërshtoni, lërini gjërat të shkojnë siç e kanë për të shkuar, lërini të vazhdojnë në rrjedhën e tyre. Pse? Sepse vetëm duke hequr qafe ato gjëra që ju bëjnë keq, ju ushtrojnë trysni dhe është trysni psikologjike më tepër dhe pasiguri në veten tuaj, vetëm atëherë fitoni veten tuaj dhe jeni të lirë dhe ju vetë. Okay, ditën e diel është e sigurt që keni për ta kuptuar këtë gjë, që nga një rangë të bëni lëshime, të tipit le të shkoj, le të kaloj, e kaluar, çfarë më lëndoi, çfarë më bëri mirë me radhë, dhe nga ana tjetër të pranoj situatat siç janë dhe thjesht i lë të rrjedhin siç kanë për të rrjedhur, në mënyrë që unë të mos vuaj më. Okay, kështu pra kjo ja për ju. Çfarë të them, mundoni të bëni më të mirën tuaj, mos u dorëzoni në lidhje me ëndrat tuaja, po do keni shumë luhatje ndryshime për sa i përket çështjeve familjare, për sa i përket ekonomisë, financave, situata të kaluara që kthehen duhet të zgjidhni, dhe fundimeve plot që ka kjo ja, por me qetësi, them se do ja dilni shumë mirë. Përshëndetje, përshëndetje shenjë demi dhe mirë se vini në parashikimet e përjavshme për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle. Mos harroni të na ndiqni kudo në çdo platformë të mundshme na gjeni, këtu në Instagram, në YouTube, like, follow, share, asë vetë fjallë, du me thënë, për gjithë subscribe nëse keni mundësi, nëse keni bërë akoma një subscribe në YouTube, dhe në web gjithashtu në gjeni aktualisht. Të uroj një sa më të mbarë, dhe të filloj me parashikimet e javës tuaj. Nisë java shumë bukur me realizime ëndra, shumë prerisht do të ndjeni se keni prekur qiellin me dorë, ose shikoni një ëndër tuaj të realizuar, ose keni një farë frymëzimi që nuk e shpjegoni dot, po që dita e hënë është një ditë shumë e bukur, që do të thotë nëse energjinë e ditës së hënë e shfrytëzoni ashtu siç duhet, atëherë i bie që një ëndër e juaj ja kthehet në realitet shumë shpejt, ose shikoni pikërisht realizuar këtë gjë ditën e hënë, ose një frymëzim që keni ka për tu
ka për të kthyer në diçka shumë të rëndësishme në ditët në vazhdim. Okay, pra nis me premtime të bukura ose me realizime të bukura dita e hënë për shenjën tuaj. Dita e martë, ndjeni gjithnjë më tepër më të fuqizuar, ndjeni gjithnjë më tepër më stabil, të stabilizuar në jetën tuaj dhe ju vërtet nuk keni nevojë për asnjë gjë më tepër veçse të ndjeni të sigurt, sidomos për sa i përket të mirave materiale në vijat të përgjithshme. Kështu që po, nga ana materiale ndjeni më të sigurt. Shumë prej jush mund të jeni në një proces të blerjes apo të shitjes së një banese, por më tepër ju shikoj në blerjen e një banese. Shumë prej jush mund të jeni duke krijuar familjen tuaj pikërisht tani, ose jeni në prag të një bashkëtese. Po që sido që të jetë për çështje të rëndësishme shëndetësore për shembull, ekonomiko-financiare, të një çatije mbi kokë apo të një marrëdhënieje që sa thua mund të ishte në diskutime sipër, duke se tani po merr një farë drejtimi dhe këtë gjë shikoni shumë qartë ditën e martë, por edhe vendime të rëndësishme shumë sjell dita e martë, përse i përket çështjeve sikurse ju numërova. Ajo çka ka rëndësi është që prej këtej e në vazhdim, çdo gjë është duke ecur gjithnjë e më mirë për ju. Shumë e qartë dhe shumë e pastër është kjo gjë për ju ditën e martë. Dita e martë është dita e qetësisë tuaj shpirtërore, ku më në fund dijeni se po ja dini diku me jetën tuaj në çfarë do lli fushë të mundur. Për sa i përket tani ditës së mërkur, nëse ju lidh puna me zyra të rëndësishme shtetërore, nëse po prisni një lajm, një lajmërim pune ose zgjidhjet e një situate që ka natyrë administrative, për shembull lidh puna me zyra shteti, me një gjykat, me një vendim gjykate, atëherë ja ku e morët edhe është në favorin tuaj. Pra çfarëdo gjë që u lidh me dokumenta, me vendim marrje, vendim dhënje e kështu me radhë, është në favorin tuaj ditën e ditën e mërkur dhe për më tepër është një zgjidhje që çfarë do të them, ju siguroni një tjetër lloj të armëje ose ju hap dyert drejt së armës dhe është në favorin tuaj, mbani mend gjithmonë është në favorin tuaj. Pra çdo gjë duket se po shkon mirë për ju, dhe edhe ju që keni qenë ndoshta pa punë, duket se jeni shumë mirë tani. Ju që keni qenë në proces ndarje dhe po prisni një farë vendimi për një pension të caktuar ose detyrime që pala tjetër ju ka, atëherë vendimi merret në favorin tuaj. Pra, dhe vazhdojmë me ditën e enjte. Dita e enjte, këtu ka ardhur fundi, po fundi ama, i çfarëdo gjëje të vështirë që ka ekzistuar deri më sot në jetën tuaj. Pra këtu jepet vendimi i fundit. Përfundimtarja, ose ta thuash loja përfundimtare, luhet pikërisht ditën e enjte për ju dhe kjo ka lidhje me një marrëdhënie që merr fund përfundimisht, por ju shpëton, ka lidhje me një situatë të vështirë që ju çoi tranzit për shumë vite në jetën tuaj, por që më në fund mbyllet këtu dhe shikoj se kur ka për të ndodhur kjo gjë. Pra, o meni një lajm që një lajm të tipit lajmërojmë që kjo gjë nuk vazhdon më. Do të thënë ose mbaroi një proces i rëndësishëm, por që nuk është në keqen tuaj, është në të mirën tuaj, aty nga ora 7, 7:30, 8 paca të darkës, ose jeni ju që e meni këtë lloj vendimi për një fund të fundit. Në lidhje me një person, me një situatë, diku aty në këtë orë. Por nuk mund të përjashtojmë edhe mundësinë e atyre prej jush, jo të gjithëve, se bëni lëmsh edhe më acaruni dhe mua me komentet tuaja pastaj, vetëm të atyre që me të vërtetë e kanë një person shumë të sëmurë në familjen e tyre dhe të presin që ai të largohet nga jeta. Dhe kjo gjë ndodh pikërisht ditën e enjte, diku aty nga ora 7:30, 8 paca të darkës, i marrin lajmin që ky person ka që ishte, ka që pati, por e ma shpëtoj. Do me thëmë, po flasim për një situat të vështirë që edhe personi që largohet nga jeta shpëton. Shpëton sepse mesa bëke shpëton nga vuajtjet e mëdha. Por dhe ju shpëtoni bashkë me të. Okay? Kjo, do me thëmë, do ndjeni një farë, do keni një ndjesi lehtësimi për vuajtjet e personit. Pra, në vijat të përgjithshme flasim për situatë që mbyllet, mbaron, përfundon, në favorin tua gjithmonë, çfarë do lloj situatë të jetë, po që mbaron ta keni parasysh diku aty nga ora 7:30 e 8 paca të darkës ditën e enjte. Pra vim në fund të një përfundimi të një cikli të madh të rëndësishëm, gati për të hapur një cikël të ri të jetës tuaj. Për sa i përket tani ditës së premte, gjithë bota është e juaja. Do të them tash, nga momenti që përfundoni, i mbyllni këto çështje gjyqësore, ligjore, administrative, merrni vendimin e një pune, vendoseni në një vend pune dhe është përfundimtare dhe mbarojnë vuajtjet tuaja sepse dilni nga një situatë mesa duket e gjatë,
papunësie, këtu gjithë bota është e juaja, e shkruani ju të ardhme, do të thënë prej këtej në vazhdim, dhe nuk keni të ndalë, do të thënë këtu duket se fillon, këtu fillon jeta kur jo, se tu fillon një ardhme të cilën dhe e ndërtuat vetë deri diku, por dhe ju mbetet për ta ndërtuar akoma, dhe është shumë e bukur ajo çka ju pret në vazhdim. Nuk është diçka që përket vetëm ditës së premte, ëh, është diçka që e shikoni që është e mundësuar nga e premtja dhe në vazhdim, por do zgjasit për shumë vite, ose për të gjithë vitin, le të themi, kjo lloj situate në të cilën vendoseni aktualisht. Dhe veni marja ta mere ditën e njëte, rezultati shife ditën e premte. Ditën e shtunë edhe më shumë fitime akoma, unë nuk e di se çfarë do ndodhi. Mund t'jetë çfarë do gjëje, mund t'jetë nga blerja një prone, nga vendimi për të bashkëtuar me dik, vendimi për të bashkëtuar me dikë, nga një shtatzanie, mund që mund të merrni lajmin se e keni, nga një gjendje shëndetësore, kush ka vuajtur shumë nga shëndeti, që më në fund merri lajmin e mirë se shpëtua dhe nuk ka për të ndodhur më asgjë keqe dhe është përfundimtare. Nga çfarë do gjë pra, që vjen si vendim përfundimtar ditën e enjte dhe i shikoni rezultatet e atij vendimi ditën e premte dhe ditën e shtunë, shijoni se çka për të zgjatur gjatë një të kuaj. Dita e shtunë premton edhe për fitime të papritura dhe përsa i përket ditës së diellë kuptuat që ky ishte momenti. Duhet të kaloni çfarë do gjë që kaluat për të kapur pikërisht këtë moment, realizimi kaq të bukur të jetës tuaj dhe që ja vlenti pritja. Për disa prej jush ama mund të tregoj se edhe jeni akoma në kohë për të vepruar, për edhe më shumë fitime akoma dhe më shumë realizime akoma, nëse ka diçka që duhet akoma ta largoni nga jeta juaj ose nëse ka diçka për të cilën duhet të pozicionoheni. Nuk duhet të humbisni më shumë kohë, por duhet të veproni pikërisht tani. Për pjesën tjetër i bie se ky ishte momenti i art divin ku shpërbleheni. Okej, okay, shumë e bukur kjo javë për ju dhe uroj vërtet të jetë kështu sepse nuk është vetëm kjo javë me sa duket përcakton gjithë vitin për ju. Kjo javë. Përshëndetje shenjë e binjakëve dhe mirë se vini në parashikimet e përjavshme për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle. Na gjeni në çdo platformë të mundshme, në TikTok, Instagram, YouTube, por edhe në web. Mos harroni like, follow, share, subscribe në YouTube sigurisht dhe ju uroj një javë sa më të mbarë dhe nisim parashikimet e javës për ju. Pra, ditën e hënë kuptoni se kush janë personat nga të cilët keni rezikuar deri më sot, por edhe mbase ndoshta akoma rezikoni. Do të bëni kujdes sidomos në ambientin e punës, po dhe në ambientin shoqëror, nuk përjashtohet ai familjar sigurisht, ku e kuptoni se me cilët persona keni pas të bëni, sa dredhi ju janë bërë, sa dredhi mbase ndoshta po ju bëhen akoma, i hapni syt më në fund dhe duhet të kuptoni se e keni ju tani mundësinë që të mësoni ndoshta dhe nga dredhit e këtyre personave dhe t'ua merrni në këtes, pra në fund ta bëni ju diferencën. Pra, se duhet të jetë po, është një moment ku e thash, domethënë, këtu kuptoni se çfarë dredhish janë bërë, rrezikoni nga persona të tillë, dredharak, dhe mashtrues dhe gënjeshtar dhe shumë gjëra të tjera akoma, por gjithashtu mësoni çfarë që edhe ju duhet të bëheni pak sikta në mënyrë që fitoni në lojën e tyre. Okej, okay? Domethënë, bëni dhe ju pak të tillë, që t'ja dini. Për fatin tuaj të mirë, ditën e martë keni mbështetje, do me thënë vërtet që përballin me persona të tillë, por keni dhe persona të tjerë që janë në favorin tuaj dhe ju ndihmojnë. Ju ndihmojnë në këtë proces që ka nisur, me sa duket që edhe ti demaskoni këta persona, por edhe ti hiqni qafe këta persona. Dhe kjo vjen pikërisht ditën e martë. Do të thënë jeni në një fazë të jetës tuaj që po zbuloni. Po zbuloni dredhi, po zbuloni mashtrime, po zbuloni kush janë persona që realisht keni pas në jetën tuaj që i keni mbajtur afër sepse me dredhitë tyre ju kanë bërë të besoni se janë të mirë për ju, po ja ku vjen e vërteta dhe ja ku vinë persona që u hapin sy të vërtet ose ju mbështesin këto të vërteta me cilat po përballeni. Pra mbështetja nuk do ju mungoj. Përse i përket ditës së mërkur, ditën e mërkur favorizojnë shumë përse i përket punës. Do me thënë, i bje si kur keni një jastë të sigurie ditën e marrë me këta persona që keni në jetën tuaj dhe ju ndihmojnë, po dhe fati me sa duket është në favorin tuaj, dhe ditën e mërkur vazhdoni me punën tuaja, me angazhimet tuaja, sepse çdo gjë duket se po lëviz, fati pra po lëviz në favorin tuaj. Ju shikoni punën tuaja me sa duket, sepse fati bën punën e vet dhe ju asjell gjërat ashtu sikur se ju i dëshironit. Keni për të pasur shumë sukses në ambientin e punës për një projekt që keni nisur prej kohësh, duket se tani po jep frytet e veta ky projekt dhe keni për ta parë të realizuar të gjë edhe më shumë akoma diku aty nga dhjetori, gjithmonë për çështje pune, dhe prakticiteti i jetës tuaj, domethënë mesa duket jeta juaj po ndryshon, dhe po ndryshon rutina, okay? Ndryshe
e kishit rutinën e jetës tuaj deri dje dhe ndoshta do e keni prej këtë në vazhdim. Por shoqërohet me shumë fitim dhe janë fitime që vijnë për shkak të angazhimit tuaj, të disiplinimit tuaj dhe sidomos në ambientin e punës, ku edhe do të shihni shumë fitime dhe përfitime në dhjatë të përgjithshme. Përsa i përket ditës së, e inte këtu mund të ndiheni çik të lodhur, domethënë me të vërtet jeni shumë të angazhuar dhe shikoj që doni të shikoni punën tuaj ditën e mërkurë dhe e bëni, mundoni ta bëni çdo gjë të funksionojë, por kuptoni gjithashtu nga drejtimi tjetër se vërtet ju po përpiqeni, po mundoheni, disa gjëra po mund t'i sistemoni, por disa të tjera jo. Domethënë të kuptoni se jo çdo gjë varet nga ju. Ka dhe situata që thjesht varen nga element apo si ta thuash nga persona të tjerë dhe këtu nuk e keni ju mundësinë për të ndryshuar asgjë. Ju thjesht po i thosha vetëm do jepja vetëm një këshillë, vazhdoni punën tuaj siç e keni nisur. Për pjesën tjetër mos u shqetësoni. Domethënë nuk keni pse mbani përgjegjësi ju edhe për veprimet e të tjerëve ose edhe për ngarkesën e të tjerëve. Bëni vetëm ato çka ju takon. Të tjerët pastaj le të përballen me pasojat e veprimeve të tyre ose të mbajnë të përgjigjen vet për ato gjërat që nuk kanë çuar drejt realizimit. Atëherë përse i përket ditës së premte, këtu ju që jeni sidomos në botën e krijimtaris, në botën e artit, ju duket se fitoni edhe më tepër. Por një frymëzimi juaj në lidhje me jetën tuaj, në përgjithësi, duket se është, sa do të them tani, çlirues për ju, të tipit duket sikur ju kthehet përsëri frymëzimi dhe dëshira për të jetuar pikë së pari, por sidomos dëshira për të krijuar. Domethënë ju zë përsëri ajo dëshira e madhe për të krijuar një realitet të ri dhe shikoni që kjo gjë është e mundur ditën e premte. Ditën e premte jeni këtë vendosur që t'i bëni gjëra të funksionojnë ndryshe në jetën tuaj, e dini shumë mirë që duhet të përshtateni në kushtet e reja të jetës tuaj dhe sa më mirë që dini të përshtateni, aq më të fituar do të dilni. Okej, pra vërtet kërkoni të krijoni një realitet të ri, por ky realitet i ri kërkon pikë së pari të pranoni situatën në të cilën ndodheni dhe duhet të përshtateni kushteve të reja të jetës tuaj, sepse me sa duket kanë ndryshuar kushtet e jetës tuaj dhe po ndryshon se kushtet ju tash, për dishmëria dhe po ndryshon, dhe sa më mirë të dini të përshtateni, qoftë dhe sa thuash përshtatje në tjetë edhe sa përsyje faqe, po që e detyrueshme, okej, okay? Rëndësi ka të arrini rezultatin tuaj, do me thënë sa thuash në njerë, basë dhe duhet të shtiremi pak sa që t'ja dalim qëllimit tonë. Ju jeni të justifikuar në të shtiri që do të bëni tani. Me thënë, nga një radhë të përshtatin, po kjo përshtatja më tjetë edhe detyruar, dhe rëndësi ka, rezultati ju favorizon juve. Pra, luani lojën, kaq, po luajeni bukur, në mënyrë që të keni fitimet e dura ose për fitimet e dura. Përse i përket ditës së diel jeni nisur drejt një realiteti tjetër, sigurisht që nuk e dini se çfarë ardhmë apo ju pret, është një realitet që ka nisur që në muajin korik ose fund qershori me korik dhe po shikoni jeni procese si për akoma të situatës, por që nuk ka më kthim pas. Do me thënë, këtu keni nisur dhe përfundime do shikoni sepse në fakt është letra e korikut dhe e gushtit dhe përderisa kjo situatë ka nisur diku nga tillimet e korikut me gusht të këtij viti, duket se rezultatet do shikoni pas një viti diçka e tillë, por që nëse tani gjërat po shikoni me çudi të madhe të tipit ku po vete, ku po shkoj dhe me pasiguri deri diku, do shikoni se sa miru ka ecur dhe sa ja ka vletur këtë ndryshim apo këto hapa riskioze që keni ndërmarrë vitin e ardhshëm. Pra, mirë jeni dhe ju. Po hapni sytë ama, me të gjitha po hapni sytë, po kuptoni se ku jeni realisht, keni shumë mbështetje për të pasur gjatë këtij procesi. Herë ka për qenë i lehtë dhe herë ka për qenë i vështirë. Puna më e madhe ju takon juve, por në fund do të ka rezultate dhe rezultati ju favorizon ose ju shpërblen për gjithçka që keni kaluar deri më sot apo jeni duke kaluar aktualisht. Përshëndetje, përshëndetje shenjë nga Forest dhe mirë se vini në parashikimet e përjashtme të shenjës tuaj këtu në Zodiac Oracle. Mos harroni që mund të na ndiqni në gjitha platformat e ndryshme, këtu në TikTok, në Instagram, në YouTube. Mos harroni like, follow, share, sidomos në YouTube, subscribe, kush nuk ka bërë subscribe, ose nëse keni persona që këdi, mund t'jetë interesuar në këtë parashikimet që në ofrojmë, ose për punën që kjo faqe bën, mos harroni që parashikimet janë të përgjithshme dhe ju uroj një javë sa më të mbarë dhe nisim dje. Atëre, po, e nisni javën me çfarë? Me kthjellim të tipit ose me përballje të vështira, por statuash të pa
Jo që nuk e kundështoni dot, sepse është një realitet i dimshëm që nuk e kundështoni dot, por atë çka kuptoni është se boll keni bajtuar dhe keni qarë hallin tuaj të zi deri më sot. Ka ardhur momenti ta shikoni realitetin sy më sy, çfarë çalon në jetën tuaj, duhet ta pranoni dhe të largoheni, të gjeni forcën, kurajon të largoheni. Pse? Sepse për sa kohë që ndroni këtu, asgjë nuk ndryshoni. Çdo gjë ka mbaruar, ju se keni kuptuar akoma ose nuk doni ta pranoni. Duhet të lëvizni më tej. Okej, pra ka momenti që të lëvizni më tutje, por mbi të gjitha të pranoni që çdo gjë ka përfunduar, çdo gjë ka mbaruar dhe nuk u lidh më asnjë gjë me realitetin aktual ku ndodheni dhe mund të jetë çfarë realiteti do të thoni nga mua. Po, keni të drejtë. Le ta ndajmë. Atëherë mund të jetë një realitet i tipit jam me një person që nuk më ofron asnjë lloj të ardhmeje. E vështirë për ta pranuar, po realitet. Jam në një familje, në një martesë që nuk po ecën. Duhet ta mbyllim këtu. Jam në një bashkëpunim që nuk më ofron asnjë gjë. Duhet të vazhdoj përpara, e mbyll këtu dhe vazhdoj më tutje. Për të tilla gjëra më tepër bëhet fjalë, për situata që si ta thuash nuk ofrojnë asnjë lloj të ardhmeje. Për te kam fjalën, duhet ta pranoni, duhet ta shikoni realitetin ashtu sikurse është, dhe thjesht të bëni atë ndryshimin e madh ose të hidhni hapin e madh të jetës tuaj drejt së ardhmes, sado e vështirë të jetë. Pra, mbaron periudha e vajtimit, e vuajtjes, e nuk e di se çfarë, dhe me mendje të plotë ndaj mendjen dhe vazhdojmë më tutje. Për sa i përket ditës së mërkurë, këtu dhe u thash, mbylli diçka për të filluar diçka tjetër, ok, do me thënë këtu, shumë prej jush e mbylli me një bashkëpunim që nuk funksiononte dhe u jepet mundësia për një bashkëpunim tjetër të radhës, shumë prej jush, si ta thuash, mund të keni mbaruar një proces të vështirë, divorci, martesa që nuk ecën, një bashkëtesë që nuk funksionoi, por, si ta thuash, e kuptoni se më mirë që ndodhi kështu. Do me thënë, duke që se bashkëpunimin në cilin ndodheshit, martesa në cilin ndodheshit, bashkëtesa në cilin ndodheshit, se personin me cilin ishit nuk i ofronte asgjë për të ardhmen, jeni shumë të lumtur që e bën ndryshimin dhe do kuptoni këtë gjë qartë ditën e marrë, pse, sepse e kuptoni se për çfarë, më çfarë meritoni, e kuptoni se çfarë lumturie kërkoni fundja, ok? Një pjesë e mire juaja, një pjesë jetër pastaj, nuk jeni të dikuar nga dita e hën, jeni tjeshtu ata persona që meni lajmë në një bashkëpunimi të ri, më të mund të bëjt një ofertë pune. Nëse meni lajmë për një ofertë pune, ju që ishit pa punë për një kohë të gjatë, atëri bje që ajo ofertë pune që ju bëjt do ju zjasi shumë, në kohë, do të thënë është një kontratë që do firmosni dhe që ka goxha jetë gjatësi. Okej, premton për shumë. Jo, mund të jeni ju ata të cilët jeni në atë fazë ku ju bëhet një propozim për martesë, për fejes, për bashkëtesë, domethënë e kundërt atyre të tjerëve që po ndahen, ju jeni në faza rikuperimi dhe sistemimi të jetës tuaj, ja do lloj kontratash, bashkëpunimesh ose kontrata shjetë e sistemu, se dhe martesa kontratësht, që ju qonë, më thënë, duke që është zjedhja e dur për të ardhmen tuaj. Pra, një pjesë e juaja, që të bëshdo të pranoj realitetin e hidhur dhe vazhdoj për para, dhe një pjesë tjetër e juaja janë duke vazhduar për para, ditën e martë. Përse i përket tani, po dhe më plimë në atë procesin e, të tuash, e ndërmjetëm, që mbyllë diçka dhe njës diçka të re. Nuk priashtoj dhe kjo mundësi. Ditën e njëjtë tani, ditën e njëjtë do thosha bëni kujdes nga marrëdhëniet e reja që nisni tani. Shiko, jo të gjitha kemi jetën njësoj, apo jo disa ndahemi, disave na jepet mundësia për të, sa thua, pasur diçka të hajrit. Jeni dhe ju ata të cilët tani po e nisni një lidhje të re ose një bashkëpunim të ri, do thosha këtu bëni kujdes sepse akoma situata është e paqartë. Do të thonë është diçka shumë e re akoma për t'i vënë një emër për sa i përket të ardhmes, për të parë nëse premton apo jo. Merrni gjërat me qetësi ju që tani po e nisni diçka dhe nëse ky fillim i ri është duke u bërë tani ditën e enjte, bëni shumë kujdes sepse është shumë herët për ta përcaktuar të ardhmen, po them. Për sa i përket ditës së premte, po. Ajo që tash për ditën e enjte, shikoni shumë qartë çfarë është ditën e premte, kaq shpejt e merrni dersë se çfarë është. Sepse shumë mund t'ju bëhet një propozim ditën për punë ose për një bashkëpunim ditën e enjte, por ditën e premte e kuptoni që ishte thjesht diçka që shkëlqente bukur dhe ishte thjesht një mashtrim, ose mund të shfaqet një person shumë premtues në thonjza,
ose në dukje në jetën tuaj ditën e njëjtë, po ditën e premte e kuptuat që ishte një mashtrim. Pra bëni kujdes në vjet të përgjithshme ditën e premte nga mashtrimet dhe nga gjërat që shkëlqejnë shumë por nuk janë të vërteta. Dhe përse i përket ditës së shtun, vetëm nëse jeni shumë të sigurt për gjërat që po bëni tani, për drejtimin që po jepni jetës tuaj tani, vazhdoni. Nëse keni dhe një pikë më të vogël të dyshimit, tërhiquni. Pse? Sepse ju ditë për më keq, atëherë juve intuita nuk ju gënjen kurrë. Dhe po a them edhe një herë dhe po a përsëris. Dita e shtunë është ditë reflektimi. Është ajo ditë që ju vën në pikë pyetje të mëdha për çfarëdo gjë që java ju ofron. Okej, për një bashkëpunim të ri, për një mundësi punësimi të ri, për një person të ri në jetën tuaj që prap ju çon më shumë nga mashtrimi sesa nga realizimi, sido që të jetë, në qoftë se jeni 100% të sigurt se çfarë po bëni, pra që e përballoni do të vazhdoni. Në qoftë se jo, tërhiquni tani sepse normalisht nuk do ju dilte edhe as mirë. Okej, pra dëgjoni intuitën tuaj. Kjo letër, po ta shikoj, gjithë simbolika që ka, është thjesht intuit dhe asgjë më tepër. Pra kemi çdo gjë që ka të bëjë me intuitën serpentes, ta quash. Syri, krahët, çfarëdo gjë ju çon në intuit. Dhe intuita juaj nuk gabon, sepse normalisht jeni ajo shenjë dhe dëgjojeni shumë shumë qartë intuitën tuaj për ato çka ju thot. Nëse ju thot vazhdo, vazhdoni. Nëse ju thot bëj me kaq dhe tërhiquni, sepse do të bëni gabime fatale nëse do vazhdoni këtë diçka që nuk jeni të sigurt se po bëni gjën e durr. Dhe po të njëjtën gjë ju thot edhe dita e diel. Kujdes nga risqet, kujdes nga investimet, sidomos që jeni në botën e biznesit sipërmarrjes, sepse vërtet që mund të ju duket se po bëni diçka të madhe dhe pavarësisht riskut duket se po fitoni, por nga ana tjetër mund të dalë diçka, sa thuash, një çmenduri totale që nuk duhet ta kishit vepruar. Atëherë do të thoni si ta kuptojmë. Ju thash, e para dëgjoni intuitën tuaj nuk gabon ditën e shtun. Dita e shtun mund t'ju vi si intuitë, përmes ëndrave, përmes përjetimeve, përmes një lajmi, përmes personi, përmes situate, përmes çfarëdo gjë që qoftë. Dhe dita e diel pastaj tregon qartë natyrën e asaj gjëje që po ndërmerrni. Për disa prej jush do të jetë një fitim ose do të thuash një shkëputje nga tabut dhe nga kushtëzimet e jetës tuaj dhe fitoni ju, por për pjesën tjetër do të jetë me të vërtetë diçka fatale. Shikoni nëse ka baza, reale vazhdoni, nëse është thjesht një ëndër, një çmenduri që doni ta provoni, atëherë risku është brenda kësaj çmendurie dhe mbani vetë përgjegjësi pastaj për rezultatin, të dua të them. Kështu pra dhe java për ju. Përshëndetje, përshëndetje që Jeluani dhe mirë se vini në parashikimet e përjashtme për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle. Mos harroni të na ndiqni në gjitha platformat e mundshme, na gjeni në gjitha platformat e mundshme në këtu ku jemi TikTok, Instagram, YouTube dhe në web tashmë. Ku mund të bëni edhe ato blerjet e paketave të ndryshme, mund të rezervoni dhe takimet tuaja. Se do që djetë, mos harroni like, follow, share dhe mos harroni subscribe, për ju që nuk keni edhe subscribe në YouTube, ose nëse do mund t'ua sugjeroni dhe personave të tjerë, do ju isha vërtet mirë njohëse se jo. Po, ju uroj një javë sa më të mbarë dhe vazhdojmë. Atëre, vazhdojmë me shumë gjëra të bukura këtu për shenjën e Luanit, sepse tu po flasim për fillime të reja. Është një largim jashtëtetit, është një fillim i një pune të re, po që ju lidh prapë me jashtëtetit, është një fëmijë që vjen tani në jetën tuaj, është një lidhje e re që po krijohet tani. Çfarëdo gjë që është një eksperiencë e re për ju, është diçka që mbase ndoshta nuk e kishit provuar deri më tani, jeta sado që eksperienca është, po që në përgjithësi jeni në prag të një fillimi të ri, të propozimeve të reja, të ofertave të reja, të kërkesave të reja në jetën tuaj, të iniciativave që po ndërmerrni tani. Shumë prej jush mund të jeni studentë dhe po nisni studimet aktualisht dhe jeni në këtë fazë, sa thuash, orientimi dhe çorientimi bashkë, po që po shpaloset një jetë e re me eksperienca të reja para jush dhe shumë e bukur si proces, si ndjesi. Përse i përket ditës së martë, ditën e martë, edhe më shumë fat akoma, po çfarë fati po flasim? Tu po lini pas jetën tuaj të mëparshme ose çfarë do gjë që kishit të njohur deri më sot, pra po mbyllet një cikël jete për të filluar një cikël i ri. E pa që ditën e hënë dhe dita e martë vjen po ashtu, këtu kuptoni se për ta pasur këtë fillim të ri, për të pasur këtë jetë të re, jashtë kushteve që keni jetuar deri më tani, duhet të bënte disa sakrifica. Okej, okay, domethënë dashje pa dashje, apo jo, lë një punë, ose lë kushtet e mëparshme të punës që dia, por kushtet e reja, apo për dhe ndoshta dhe ambient të ri,
Normalisht kërkojnë farë sakrifice, jo do të dishtë të përshtatësh, apo jo, ose statuash jam i detyruar të ale një vënd pune për të shkuar një vënd pune tjetër, por këtu farë sakrifice do bëni. Lini këtë shtetë ku jemi për një shtetë tjetër, normale, sakrifica që farë është në pas familjen, ose njështë e mi të dashur, ose e kuptuar pra se që farë do të themë, është një cikën i ri jetë që hapet para jush, por nuk vjen po live, vjen me një sakrificë që do të bëni, ose me statuash me një farë... në mos sakrifica si më të themi ndryshe nuk e di asve, nëjse me lëshime po dhe detyrime, brënda gjithë procesit të mundëshëm. Është ditë fati, dita e martë për ju dhe përcakton gjithë e curin tuaj prej këte në vazhdim. Pra është e i momenti ku marim vendime të rëndësishme, shumë të rëndësishme për jetën tonë dhe për të ardhmen e jetës tonë. Dita e martë është e tillë, dita e hënë nisi proces, po dita e martë përcakton procesi. Përse i përket ditës së, bravo, ju jeni gjithmonë në fillimet të reja, pra, të po flasim për një punë të re, realisht një punë të re, një propozim të re, një kontratë të re që do të firmosni, dhe nisë që ditën e hënë, biseda, vazhdo në kështu deri ditën e mërkur, ku bjen firma të statuash, mbi letër, ose përse po flasim për një dhëtim të largët, përse të është jetë është një ndryshim i ri në jetën tuaj, dhe është shumë i bukur. Dhe prej këtej në vazhdim e kaluara mbetet pas, dhe jemi thjesht duke realizuar të ardhmen tuaj prej këtej në vazhdim. A e keni me dyshim, me frikë, me pasiguri? Sigurisht që po, sepse është diçka e re që se keni provuar më përpara, ju a thash eksperiencë e re, po që ja vlen shumë dhe, se thuash, është një proces që ka goxha kozgjati dhe ka goxha realizim të bukur në jetën tuaj. Kjo është dita e mërkur. Përse i përket tani ditës së, ejnëte, ditën ejnëte, jeni akoma disa prej jush në pritje tani këtu jo më, përse i përket qështjeve të punës, nëse i përket qështjeve personale. Duket sikur jeni akoma në pritje dhe i personi që nuk po vjen, ose si të thuash, jeni në një mardhënje plutonike, të tipit më përqen këtë person, por nuk guxoj t'ja them, ose dikush për qëri dhe për nuk guxon t'ja thot, të më thënë jeni në qështje të tila, situata të tila, përse i përket jetës tuaj personale. Për qëra të tjera, pastaj, nuk ka çfarë të them. Dita e ente ju gjen, domethënë, ndjehesh si problem të veti në jetën tuaj, pritjen ose sta thua pritshmëri, por që ka lidhje më tepër me jetën tuaj personale. Profesionalja është ok dhe ekonomiko-financiarja, duket se po ecën domethënë në zgjidhje e sipër. Situata, kalojmë tek dita e premte, dita e premte dhe aty ku nuk arrini dot vet, duket se ju ofrohet ndihmë për t'ia dalë, por mos e çoni ndihmën statuash dëm, do me thëmë, edhe e thash mirë, atje ku nuk arini, dhe atje ku nuk arini, ose me ndonë se keni nevoj për mbështetje, për ndim, për pak shtyrje, për pak statuash influencë nga të tjere, duket se keni këtë gjë, mund tje dhe ndim ekonomiko-financiare që po e pristi ju vjen, për mos e qoni dëm, do tipit, okej, ju erdhe ndima, mos e qoni ato para që ju ofrohen, dëm, ose ju duhet të ndërhy dikush që ju të zgjidhni një çështje, një problem. Lërin të bëj punën e vet ai person dhe vazhdoni vet, çojeni deri në fund pastaj sepse ishte një ndihmë që ju ofroi deri diku, por rezultatin e përcaktoni ju pastaj. Këtë dua të them. Kështu është edhe dita e premte. Përse i përket ditës së shtun, ditën e shtun kuptoni se ç'a ishte, çfarë ndodhi, nuk është më momenti tani për të humbur kohë me mendime ku dëgjojmë se çfarë, është momenti për të ngritur aty nga jeni, për ta marrë përsëri jetën në duart tuaja, për t'i dhënë drejtim jetës tuaj, sepse çdo gjë që po ndodh rreth jush ju ndihmon të arrini këtë gjë. Për shumë prej jush mund të jetë nostalgjia ose ta thuash janë mendime që ju çojnë të kaluar të tipit ku isha dhe ku jam. Okej, dhe se e kuptuat më në fund që asgjë nuk do ndryshonte nëse ju vetëm do të ishit pozicionuar në situatën tuaj, të kishit marrë vendime të rëndësishme dhe të kishit vepruar pra në përgjithësi. Kështu dhe dita e shtunë dhe dita e diel tani. Ditën e diel, suksesi është i juaj, është i pa evitueshëm, është një proces i gjerë, jetimesh për jetimesh dhe eksperiencash, po që si qëllim patën t'ju formonin, t'ju maturonin, dhe t'ju qonin në këtë pikë ku jeni aktualisht. Pra shtetra e suksesit, po shtetra e maturisë, si t'a thuash, dhe gjithashtu është një letër që tregon se suksesi vjen në jetën tuaj, dhe mund t'i ketë çfarë gjë nga një punë e re, nga një ndryshim jetese, nga një shkuarje jashtëtetit, për të jetuar jashtëtetit, nga një fëmijë që vjen në jetën tuaj, por të gjitha këto vinë me përgjegjësi dhe ju thash, me sakrificë, por që ja vlen bara qëra. Dhe kjo gjë përmbushet si proces dhe është i qartë tashmë dhe i prekshëm ditën e diel për ju.
Përshëndetje, përshëndetje shenjë virgjëreshës dhe mirë se vinë në parashikimet e përjashme për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle. Mos harroni të na ndiqni në gjitha platformat e ndryshme, këtu në Instagram, në YouTube ku bëni subscribe sigurisht dhe u thoni dhe personave të tjerë që të bëj subscribe dhe ata sepse me leberdi e keni. Sigurisht like, follow, share dhe mos harroni që parashikimet janë të përgjithshme dhe aspak personale. Ju uroj një javë sa më të këndshme, të mbarë dhe çfarë të doni ju. Dhe fillojmë. Dhe nodh kryqëzimi, nuk e di pse do ndiheni kështu ditën e hënë, por duket sikur duhet të merrni ose duhet të pozicionoheni në lidhje me një situatë, ose akoma një situatë nuk është e qartë për ju, domethënë ju ka lënë diçka në një udh kryq. Bëhet, zbëhet, është, s'është, duhet, s'duhet. E kupton? Por dhe ju duket se jeni në një proces të tillë ku akoma vetë nuk e dini se çfarë doni realisht nga jeta juaj. Akoma nuk e keni ndarë mendjen se si doni të pozicionoheni. Ta zëm se jeni në dilemë për një çështje pune, ha? Do të thonë të zgjidhni këto të që është bërë apo një ofertë tjetër. Në çështje personale, të merrni këtë apo të merrni tjetrën. Për dishmërinë tuaj dhe rutinën tuaj, jeni mirë këtu ku jeni apo duhet të ndryshoni të shkoni, do të thonë çfarë doni që është një dilemë. Me të tilla gjëra do përballeni ditën e hënë dhe uroj që jep një zgjidhje, nëse varet nga ju, nëse nuk varet nga ju, pastaj thjesht po ju lë pezull situata. Thjesht nuk është vendosur akoma në lidhje me një me drejtimin e një situate të caktuar. Uroj ta keni ju në dorë dhe të merrni vendimet e duhura. Për sa i përket tani ditës së mart, nëse për ato çka jeni në dileme si për ditën e hënë, duket se vjen zgjidhja ditën e mart. Dhe o thjesht ju jepet zgjidhja e problemit, sikurse ju thash, nëse nuk lind situata nga ju dhe nuk varet nga ju, ose pastaj jeni ju ata që gjetët zgjidhjen atë problemi, asaj dileme që kishit ditën e hënë, ditën pikërisht të mart. Ditën e mërkurë tani, ditën e mërkurë jeni ju ata të cilët pozicionoheni për sa i përket punës tuaj, mbani përgjegjësitë vet mbi supe të punës tuaj, merrni shumë vlerësime të mira nga ambienti i punës për arritjet tuaja, domethënë këtu për çështje pune, për dhe kush është pa punë, shumë mirë mund të si ta thuash të vendoset tani, të emërohet diku, përveç kësaj mund të ju ofrohet një kontratë e rëndësishme, një bashkëpunim i rëndësishëm, por edhe me çështje zyrash ju lidh shumë puna dhe duket se dhe këtu këto çështje marrin drejtimin e dur më në fund për ju. Pra për çështja zyra, çështje praktike, çështje pune, edhe ju pozicionoheni siç duhet dhe merrni meritat e punës tuaj, por edhe ju që jeni pa punë, duket se u bë oferta e shumë pritur, por edhe me çështje zyra, sikur se ju thash, jeni ok. Do thonë, në përgjithësi duket se keni zgjidhje të situatave dhe i keni goxha benefike, do thonë, favorin tuaj. Për sa i përket ditës së Ejte, ditën e ejte, kaloni qasës, keni mundësi të rikuperoni një në qift, gjë e parë. Me të bëjush keni pas probleme, ose keni parë pas ngecje, ose nuk ju ecin mardhërit dhe qift ashtu si kur se ju i donit, duket se kemi rikuperim të situatës, në me thëmë duket se këthejemi prapë se që të bëjmë e blokon a i TikTok-u në njerë, të dhe pandaj të tyrojemi në të shkretat i zëmë qik frymë njerëzve, nëjse si do që tjetë do me thëmë, tu po, ju thash, ju që jeni çift rikuperoni në marrëdhënien tuaj dhe kaloni çaste vërtet romantike me partnerin, partneren. Ju që jeni vetëm, duket se ju jepet mundësia të njihni dikë i cili vërtet ju bën të ndiheni mirë. Tani ju them që premton. Si ju jeni për aq sa zgjat, do thosha fillimisht, po nuk përjashtohet mundësia që të jetë diçka premtuese. Do t'ua them dhe këtë, por që fillimisht thjesht shijojeni sepse keni nevojë për diçka të tillë dhe shoqërisht zoti që ju jepet mundësia ta keni tani. Dhe kush është më tepër në këtë proces, ju që keni lidhur në diellin e tretë të shenjës tuaj. Ju që jeni akoma në ndikimin e asaj hënës së re që ju thash. Dhe që keni lindur nga data 13 me 19 diku aty e shtatorit, okay? Ju jeni ata që prek më tepër kjo dita e enjte, ju ndikon në mënyrë të tillë. Dita e premte tani, ditën e premte jeni ende, do të thonë jeni disa, jeni ju ata që ju jepet mundësia të keni diçka të re në jetën tuaj, dhe e keni, jeni dhe ju ata të cilët po prisni akoma një rikthim ose një lajmërim ose unë do të thosha edhe nëse jeni në një fazë ku jeni midis asaj fillimit të ri dhe kthimit të kaluarën, do të thosha lëreni pas të kaluarës se nuk ja vlen pritet sa prit tani çfarë do prisni më, vazhdoni më mirë përpara dhe kjo gjë nuk është e thënë se s'do t'ju ndikoj vetëm në jetën tuaj personale ku jeni midis të res dhe të vjetrës, po mund të jetë edhe në lidhje me një kontratë, në lidhje me një marrëveshje pune, në lidhje me një vend pune ku ishit dhe ku jeni,
me diçka që po prisni të lajmëroheni, me diçka që po ju ofrohet e re, unë do thosha zgjidhni të re dhe jo të vjetrën, okay, në vjet të përgjithshme. Për sa i përket ditës së, shtun edhe vetë e kuptoni që zgjedhjet që keni bërë kanë që zgjedhje të maturuara, zgjedhje me mendje në kokë, me laps dhe letër në dorë, do me thënë, i keni rënë edhe ju lapsit, i keni rënë edhe ju interesit tuaj dhe keni bërë zgjedhjen e durë. Do me thënë, për ato të gjitha që ju fola, zgjidhni të ardhmen para së kaluarës, këtë gjë e keni të qartë ditën e shtunë. Që ashtu duhet vepruar dhe do jeni shumë të kënaqur me vendimet që keni marrë. Dhe, në qoftë për ndonjë arsye shikoni që mirë keni bërë që keni vepruar si keni vepruar, zgjodhë të ren në vend të së kaluarës ose të vjetrës dhe në gjithçka që po e kaloni si proces para syve tuaj apo kuptoni se keni zgjedhur me maturi dhe jeni të kënaqur nga zgjedhjet që keni bërë, mund të ketë edhe ndonjë gjë ndërto që akoma nuk e keni realizuar. Dhe këtu do qëndroni paksa për të parë, pra do i kushtoni pak rëndësi dhe kohë kësaj gjë që nuk keni realizuar akoma, për të vendosur objektiva të reja mbi këtë gjë, që do e realizoni pak më vonë me pak fjalë. Dhe përsa i përket ditës së diel, ditën e diel qëndroni afër personave që kanë nevojë për ju. Pse? Mund të jetë partneri, mund të jetë një prind, mund të jetë një fëmijë, çfarëdo gjë që pse duke i qëndruar afër kujdo që ka nevojë për ju, duket se domethënë i bëni mirë vetes tuaj, domethënë i bëni mirë atij personi, por duket se dhe ju fitoni ose keni përfitime tuaja nga ky solidaritet ose mbështetje që ofroni. Okej, okay, mos e harroni këtë gjë, shumë e rëndësishme, mbase nuk do merri tani këtë lloj kënaqësie apo këtë lloj shpërblimi. Do shta e meni pak më bon, por që si do që tjetë shpërblim është edhe si do që tjetë në favorin tuaj është që të ashtu. Për shëndetje shenje Virgjëreshës dhe mirë se vinë në parashikimet e përjashtme për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle, mos harroni të na ndiqni në gjitha platformat e ndryshme, këtu në Instagram, në YouTube, ku bëni subscribe sigurisht dhe u thoni dhe personave të tjerë që të bëj subscribe dhe ata sepse me leverdije keni. Sigurisht like, follow, share dhe mos harroni që parashikimet janë të përgjithshme dhe as pak personale. Ju uroj një javë sa më të këndshme, të mbarë dhe çfarë të doni ju. Dhe fillojmë. Dhe në udhkryqjeni, nuk e di pse do ndjeni kështu ditën e hënë, por duket sikur duhet të merrni ose duhet të pozicionoheni në lidhje me një situatë ose akoma një situatë nuk është e qartë për ju. Domethënë ju ka lënë diçka në një udhkryq. Bëhet, zbëhet. Është, s'është. Duhet, s'duhet. E kupton? Por dhe ju duket se jeni një proces të tillë ku akoma dhe nuk e dini se çfarë doni realisht nga jeta juaj. Akoma nuk e keni ndarë mendjen se si doni të pozicionoheni. Ta zëm se jeni në dilemë për një çështje pune, ha? Do të thonë të zgjidhni këto të që është bërë apo një ofertë tjetër. Në çështje personale, të merrni këtë apo të merrni tjetrën. Për dispozitën tuaj dhe rutinën tuaj, jeni mirë këtu ku jeni apo duhet të ndryshoni të shkoni? Do të thonë çfarë doni gjë që është një dilemë. Me të tilla gjëra të përballeni ditën e hënë dhe uroj që të jepni zgjidhje. Në qoftë se varet nga ju, në qoftë se nuk varet nga ju, pastaj thjesht po ju lë pezull situata. Thjesht nuk është vendosur akoma në lidhje me një me drejtimin e një situate të caktuar. Uroj ta keni ju në dorë dhe të merrni vendimet e duhura. Për sa i përket tani ditës së martë, nëse për ato çka jeni në dileme si për ditën e hënë, duket se vjen zgjidhja ditën e martë. Dhe o thjesht ju jepet zgjidhja e problemit sikur se ju tash, qoftë nuk lind situata nga ju dhe nuk varet nga ju, ose pastaj jeni ju ata që gjetët zgjidhjen atij problemi, asaj dileme që kishit ditën e hënë, ditën pikërisht të martë. Ditën e mërkur tani, ditën e mërkur jeni ju ata të cilët pozicionoheni përse për këtë punës tuaj, mbani përgjegjësit vetë mbi supe të punës tuaj, merrni shumë vlerësime të mira nga ambienti i punës për arritjet tuaja, do me thënë këtu për çështje pune, për dhe kush është pa punë, shumë mirë mund të, si ta thuash, të vendoset tani, të emërohet diku, përveç kësaj mund të ju ofrohet një kontratë e rëndësishme, një bashkëpunim i rëndësishëm, por edhe me çështje zyrash, ju lidh shumë puna dhe duket se dhe këtu, këto çështje marrin drejtimin e dur më në fund për ju. Pra për çështje zyrash, çështje praktike, çështje pune, edhe ju pozicionoheni siç duhet dhe merrni meritat e punës tuaj, por edhe ju që jeni pa punë, duket se u bëhet oferta e shumë pritur, por edhe me çështje zyre sikurse ju thash, jeni okay. Do thonë, në përgjithësi duket se keni zgjidhje të situatave dhe i keni goxha benefike, do thonë, favorin tuaj. Për sa i përket ditës së enjte, ditën e enjte kaloni çast, keni mundësi të rikuperoni një herë në çift.
gjë e parë. Me të bëjësh keni pas probleme ose keni parë pas ngecje ose nuk ju ecën marrëdhëniet të çift ashtu ashtu sikur se ju i donit, duket se kemi rikuperim të situatës. Domethënë duket se kthehemi prapë se çka do të më bëj koko ai TikTok-u ndonjëherë këto dhe prandaj detyrohemi ne të shkretat i zëm çik frymën njerëzve. Nëse si do që të jetë domethënë këtu po, ju thash, ju që jeni çift rikuperoni në marrëdhënien tuaj dhe kaloni çaste vërtet romantike me partnerin partneren, ju që jeni vetëm, duket se ju vetëm mundësia të njihni dikë i cili vërtet ju bën të ndiheni mirë. Tani ju them që premton. Si ju jeni për aq sa zgjat, do thosha fillimisht, po nuk përjashtohet mundësia që të jetë diçka premtuese. Do t'ua them edhe këtë, por që fillimisht thjesht shijojeni sepse keni nevojë për diçka të tillë dhe shoqërisht zoti që ju jepet mundësia ta keni tani. Dhe kush është më tepër në këtë proces, ju që keni lidhur në 10-13 të shenjës tuaj. Ju që jeni akoma në ndikimin e asaj hënës së re që ju thash, dhe që keni lidhur gatë 13 me 19 diku aty e shtatorit, okay? Ju jeni ata që prek më tepër kjo dita e enjte, ju ndikon në mënyrë të tillë. Dita e premte tani, ditën e premte jeni ende, do të thënë jeni disa, jeni ju ata që ju jepet mundësia të keni diçka të re në jetën tuaj, dhe keni, jeni dhe ju ata të cilët po prisni akoma një rikthim ose një lajmërim ose unë do të thosha edhe nëse jeni në një fazë ku jeni midis asaj fillimi të ri dhe kthimit në të kaluarën, do të thosha lëreni pas të kaluarës se nuk ja blen pritet ca pritet tani çdo prisni më, vazhdoni më mirë përpara dhe kjo gjë nuk është vetëm se s'do t'ju ndikoj vetëm në jetën tuaj personale ku jeni midis të res dhe të vjetrës, po mund të jetë edhe në lidhje me një kontratë, në lidhje me një marrëveshje pune, në lidhje me një vend pune, ku ishit dhe ku jeni, me diçka që po prisni të lajmëroheni, me diçka që po ju ofrohet e re, do thosha zgjidhni të re me ju të vjetrën, okay, në vjet të përgjithshme. Por sa i përket ditës së shtun, edhe vetë do e kuptoni që zgjedhjet që keni bërë kanë qenë zgjedhje të maturuara, zgjedhje me mendje në kokë, me laps dhe letër në dorë, do me thënë, i keni rënë edhe ju lapsit, i keni rënë edhe ju interesit tuaj dhe keni bërë zgjedhjen e duhur. Do me thënë, për ato të gjitha që ju fola, zgjidhni të ardhmen para së kaluarës, këtë gjë e keni të qartë ditën e shtunë, që ashtu duhet vepruar dhe do jeni shumë të kënaqur me vendimet që keni marrë. Dhe nëse për ndonjë arsye shikoni që mirë keni bërë që keni vepruar, si keni vepruar, zgjodhë të rënë në vend të së kaluarës ose të vjetrës dhe në gjithçka që po e kaloni si proces para syve tuaj apo kuptoni se keni zgjedhur me maturi dhe jeni të kënaqur nga zgjedhjet që keni bërë, mund të ketë edhe ndonjë gjë ndërto që akoma nuk e keni realizuar. Dhe këtu do qëndroni paksa për të parë, pra do i kushtoni pak rëndësi dhe kohë kësaj gjëje që nuk keni realizuar akoma, për të vendosur objektiva të reja mbi këtë gjë, që do e realizoni pak më vonë me pak fjalë. Dhe përsa i përket ditës së diel, ditën e diel qëndroni afër personave që kanë nevojë për ju. Pse? Mund të jetë partneri, mund të jetë një prind, mund të jetë një fëmijë, një çfarëdo lloj gjë qoftë, pse duke qëndruar afër kujdo që ka nevojë për ju, duket se domethënë i bëni mirë vetes tuaj, domethënë i bëni mirë vetë atij personi, por duket se edhe ju fitoni ose keni përfitimet tuaja nga ky solidaritet ose mbështetje që ofroni. Okej, mos e harroni këtë gjë, shumë e rëndësishme, mbase nuk do e merrni tani këtë lloj kënaqësie apo këtë lloj shpërblimi, ndoshta e merrni pak më vonë, por që sido që të jetë shpërblim, është edhe sido që të jetë në favorin tuaj është gjithashtu. Përshëndetje shenjë peshores dhe mirë se vini në parashikimet e përjashtme për shenjën tuaj këtu në zodiak Oracle. Mos harroni të na ndiqni në çdo platformë të mundshme, jemi këtu në Instagram, në YouTube, në web tashmë. Dhe mos harroni subscribe do mos në YouTube, mos harroni që atë subscribe tua sugjeroni dhe personave të tjerë që njihni, si do që tjetë në favorin tua janë ato parashikime, ashtë të përgjishme dhe ashtë detajuara që ju ofrojmë. Mos harroni like, follow, share, mos harroni që parashikimet janë të përgjishme, që uroj një javë sa më të mbarë dhe që të themi produktive dhe filloj me parashikimet e javës për shenjën tuaj. Po, këtu jemi në atë fazën ku me se s'bën duhet të ndërmerrni nisma dhe iniciativa të rëndësishme për jetën tuaj. Pse? Këtu ku jeni keni ngecur, do me thënë po kuptoni shumë qartë që në këtë realitet ku ndodheni aktualisht, në një vend pune, në një familje që keni ndërtuar, në një martesë, në një bashkëtesë, në një thjesht marrëdhënie në çift që nuk po ecën, duhet të vazhdoni përpara. Ose duhet të bëni ndryshimet e nevojshme që të eci kjo gjë dhe kjo punë,
ose pastaj thjesht ju duhet të merrni valizhat dhe të vazhdoni motutje për një pjesë tuajën. Për një pjesë tjetër prej jush, ndoshta ndryshimi ka ndodhur më përpara dhe tani thjesht jeni duke u stabilizuar, jeni duke hedhur rën, jeni duke u vendosur diku. Domethënë, edhe një herë po ua them, jeni të ndarë në dy kampe. Jeni ju ata që keni ngecur dhe duhet të shkoni motutje, por jeni dhe ju ata që pak më pak kohë më parë e bët këtë lëvizje. Dhe tani po stabilizoheni avash avash në një ambient pune, në një marrëdhënie në çift, në një lidhje të re që po krijoni tani, në një situatë ekonomiko-financiare, okay, në një bashkëpunim çfarë do të gjë qoftë. Pra, ju tash, janë të përgjithshme varet se ku pret njëri dhe ku pret tjetri. Për sa i përket të ditës së martë dhe ato probleme, ato pak probleme që keni pak, mund të kishin dhe shumë, no? Sepse tani kanë pak, po bare si ka përjetuar se cili prej ush. Pra, për çfarë ndodhi problematike që diskutova për ditën e hënë, që është procesi gjatë, pavarësisht se çu reflektohet dita e hënë. Dita e martë çfarë sjell? Sjell zgjidhje. Sjell zgjidhje të tipit kisha probleme në familje, në ekonomi, në financa, në një bashkëtesë, në një bashkëpunim, këto zgjidhen avash avash. Zgjidhen avash avash dhe zgjidhen varësisht të kompromiseve që bëjmë ose të marrëveshjeve që bëjmë të dyja palët. Dhe gjithashtu nëse keni pas një problem shëndetësor të rëndësishëm, sepse nuk po flasim tani për gjëra të vogla, në varësisht të kushteve të reja që ndërtoni ose ta zëndëroni mjekun, ndëroni kurën apo bëni përshtatje të caktuara, duket se edhe rezultati ju favorizon dhe zgjidhja është në favorin tuaj në vjetë të përgjithshme. Pra, dita e martë vjen me zgjidhje, sistemi, me rikuperime në vjetë të përgjithshme në të gjitha ama fushat jetës tuaj. Atje ku secili prej jush ka pas problemet më të mëdha. Për sa i përket ditës së mërkurë, ditën e mërkurë e ju fola për shëndetin. Ditën e mërkurë ama do i thoshë akoma bëni kujdes pse, sepse ose po lodheni shumë me punën që bëni dhe mos harroni marsi është akoma në shenjën tuaj dhe duhet aty deri në datën 12 tetor. Atëherë, për sa kohë do ndodhet në shenjën tuaj, ju bën që të nxitoni, ju bën që të ngarkoheni me punë, ju bën që ta vini në shëndetin tuaj në rrezik me çfarë? Me aksidente të vogla në punë, një tërheqje muskulare për shembull. Një sozot thyerje këmbe apo dore apo këto gjëra janë. Me një grip, me një dhimbje koke, do të thënë, çfarë është gripi, çfarë është temperatura, çfarë janë këto gjëra, këto ka, do të thënë, marsi në vija të përgjithshme, atëherë bëni kujdes sepse me sa duket do keni probleme me shëndetin tuaj ose të një personi të afërmit tuaj ditën e mërkurë. Pra ruani shëndetin, po lodheni shumë më duket. Po lodheni shumë dhe kjo që do përkthehet në dhe në shëndet. Nuk po flasësh në gjë tragjike, po që se do që të jetë pse, kur mund ta evitoni, mundoni ta evitoni. Fundja është diçka kalimtare, është diçka kalimtare. Përse i përket tani ditës së enjte, ditën e enjte, për ju sheni femra, shumë sukses i madh ju pret në vija të përgjithshme. Shumë prej jush tani që jeni femra dhe mund të jetë një proces ndarje, je ose jeni ndarë dhe më në fund si ta thuash, ndjeni vërtet jeni vetëm dhe keni gjithë ngarkesën dhe barën e familjes mbi supet tuaja, por ndjeni më mirë, ndjeni më të lehtësuara dhe shikoni që jeta ju buzëqesh. Shumë herë më tepër prej këtij në vazhdim. Një pjesë e juaja, një pjesë tjetër e juaja mund të merrni atë propozimin e shumë pritur për një fejes, një martesë ose një bashkëtesë. Në vijat të përgjithshme le të themi është një ditë shumë e mirë për të rikuperuar në financa. Ose për të bërë një ofertë, një propozim pune, por që çfarë doli marrëveshje që bëni ditën e enjte dhe që ka lidhje me ekonomi, financa apo me shitje blerje të një prone që përsëri ka domethënë ndikim financat tuaja, atëre është një marrëveshje që ka për t'ju dalë shumë mirë dhe me shumë përfitime në vija të përgjithshme dhe afatgjatë. Okej, për ju jeni meshkuj dhe jeni vetëm, duket se gjeni femër në jetës tuaj, dhe për ju jeni femra dhe jeni vetëm, duket se jepet mundësia të gjeni një mashkull që do ja vlej prej këtej e në vazhdim. Por si do që tjetë, jeni, është një ditë e bukur për oferta, për kërkesa, për marrëveshje, me natyrë ekonomiko-financiare që u dalin shumë në fitim e sipër. Për sa i përket tani ditës së premte, ditën e premte bëni kujdes. Bëni kujdes ju që akoma jeni në një situatë që nuk e keni zgjidhur, ose bëni kujdes ju që jeni ose riskoni shumë në jetën tuaj. Pse? Sepse ka rrezik.
Pra me sa duket, ka dhe nga ta prej ush që nuk e kanë marrë akoma mësimin e gjithjavës, unë thash bëni ato ndryshimet e nevojshme dhe do kuptoni këtë gjë shumë qartë ditën e mërkurë, ku ju duket shumë qartë rreziku se ku ndodheni, pra kujdes me bashkëpunimet që nisin ose që ju dalin përpara ditën e premte, kujdes me një martesë, një bashkëdesin, çfarë do të gjë qoftë që e shikoni shumë qartë që jeni në rrezik e sipër, doni apo s'doni ju duhet të merrni situatën në duart tuaj, duhet të bëni ndryshime mes se s'bën. Doni apo s'doni ju, për kujdes, vetë tjetër kujdes. Manipulimin, kontrollin dhe çfarë do gjë tjetër që vjen në rrezik ditën e premte. Ditën e shtunë flini gjumë se fati punon në favorin tuaj dhe është pikërisht kështu sikur se po e them, shumë prej jush do të ndjeni të mase të lodhur ditën e shtunë dhe do të jeni pa pikë fuqie dhe si të doni, si të mos doni, do arrini atë pikë që unë them flini gjumë, por ama fati punon për ju. Kështu që po, vërtet që jeni shumë të lodhur, vërtet që jeni strapacuar gjatë gjithë javës, ju duhet me se zbën qetësi ditën e shtunë, por edhe fati ju asjell gjërat ashtu sikur se i meritoni. Do me thënë, nuk do lodheni për zgjidhjen e çështjeve të caktuara më, nuk do shqetësoheni për çështjet e caktuara më, besojini fatit sepse është me anën tuaj dhe si ditën e shtunë, por edhe në ditën e vazhdim, them se do ju ndihmoj të zgjidhni një situatë që vetë nuk e zgjidhni dot, okay, për këtë bëhet fjalë. Pra jo thjesht lini gjumë përse i përket ditës së shtunë mos u angazhoni me asgjë sepse jeni të lodhur dhe lërjani fatin në dorë, por në vijat të përgjithshme për një situatë ku ju nuk arrini dot të jepni zgjidhje dhe që është ajo situata e ditës së premte që u thash, dita e shtunë premton zgjidhje vet. Përse i përket ditës së diel, dita e shtunë do jetë si ndërmjetësi, okay, si ndërmjetësi jetës tuaj. Dhe ju thash, dita e premte ju tregon se në çfarë rreziku jeni, dita e diel ju shfaq parasyve se nëse do vazhdoni të pranoni situata të caktuara ose persona të caktuara në jetën tuaj, do jeni kukullat e këtyre personave ose e këtyre situatave që ju adrejtojnë jetën si ato duan dhe që ju nuk keni asnjë lloj ndikimi mbi jetën tuaj. Okej, jeni thjesht kukulla në duart e fatit apo të personave që jetojnë jetën tuaj, pra duhet ta merrni të armën tuaj në duart tuaja. Kjo është kërkesa më e madhe e ditës së. Diel pasi ju përball me të vërtetat e pakundërshtueshme të jetës tuaj dhe ju kërkon të pozicionoheni. Ju thash, shtuna ju tregon qartë përmes situatave, personave, rastësive që vinë në jetën tuaj se ndihmën do e keni, por edhe ju duhet të filloni të lëvizni vet. Okay, sepse sido që të jetë sado fati të dojtë të ndihmoj, në qofë se vetë nuk bësh fati vetë e sënde, e kuptoni se gjërat nuk mund të funksionojnë apo jo. Për shëndetje shenje akrepit dhe mirë se vinë në parashikimet e përjashme për shenjen tuaj këtu në Zodiac Oracle. Mos harroni të na ndiqni në gjitha platformat e ndryshme, jemi këtu në TikTok, Instagram, YouTube, ku bëni subscribe dhe pse jo ju a rekomandoni dhe personave të tjerë të bëjnë data subscribe, të na ndjekin, sepse parashikimet janë për të gjithë dhe në të mirën tuaj janë, se do që tjetë, këtë mund të ndimoni, ndimojeni, shpërndajeni, do me thënë, bëni subscribe të YouTube-it tonë, të faqes tonë në YouTube, na gjeni dhe në web, sigurisht, mos harroni që parashikimet janë të përgjithshme, jo personale, like, follow, share, javë sa më të mbarë, dhe fillojmë direkt. Dita e hënë vjen me, po, me akoma ngarkes dhe vuajtje, dhe dhimbje që e mbanin mbi supet tuaja. Tani këto mund të jenë situata nga më të ndryshmet. Një marrëdhënie që nuk funksionoi dhe që e vuani akoma mbi supet tuaja, atë dhimbje të madhe të ndarjes ose të mos funksionimit të kësaj marrëdhënieje. Një çështje shëndetësore që akoma po ju mundon. Një person që u largua nga jeta juaj përfundimisht, mbaroi. Nuk thet më, dhe që akoma e vuani të situatë. Një humbje ekonomiko-financiare, një çfarë dollë qoftë që është humbje e madhe, dhimbje e madhe, dhe që akoma jeni brenda kësaj dhimbjeje, është prezente tek ju ditën e hënë, por gjithashtu është prezent edhe çfarë tjetër premtimi se, në qoftë se bëni durim, në qoftë se tregoni të disiplinuar, në qoftë se keni besim tek e ardhmja, do të shpërbleni me qind fish të atyre gjërave që humbët. Dhe shumë prej jush, pavarësisht se janë në këtë dhimbje për të cilën po flas, e marrin dhe atë lloj shpërblimi brenda ditës së hënë. Do të thënë nga njëra anë jeni në vuajtje sipër për çfarë do situatë që ndodhi, rodhi, ekzistoi deri më dje, akoma e mbartni mbi supet tuaja atë lloj ngarkese, atë lloj vuajtje, atë lloj dhimbje ose atë lloj, sa thuaç, vajtimi,
Por që dita e hënë sjellet e zgjidhjen. Por ju që ditët të duroni, por kishit dhe besimin se gjërat do të shkoni më mirë, gjërat janë duke shkuar më mirë. Pavarësisht se shikoni apo nuk e shikoni dot ju këtë gjë. Përsëri për këtë ditë së martë, ja pra ku jemi, domethënë, çon si ka dita e hënë se sa e vështirë është dita e martë sjell diell. Dhe çfarë është ai premtimi që u thashë, nëse ke besim në Zot, Zoti të shpërblen. Dhe juve me sa duket të shpërblen ditën e martë, dhe me çfarë? E kaluara ose problemet e së kaluarës kalojnë. Probleme që mund të keni aktuale edhe ato sistemohen. Dhe përsëri për këtë ardhmës, premtimi është sukses. Sukses në marrëdhënie tuaja, sukses në ekonomi financa, sukses në një punësim të mundur, çfarë do gjë qoftë, është premtimi se ardhmja ju buzit qesh, dhe se e kaluar e ka kaluar dhe nuk kthehet më, dhe prej këtë në vazhdim çdo gjë është vetëm drejt rikuperimit. Dhe për sa aq sa humbët, aq do të rikuperoni madje ndoshta edhe më shumë. Okej? Okay? Kjo është e rëndësishme. Pra çdo gjë rregullohet, çdo gjë sistemohet. Për sa i përket ditës së mërkurë, shikoj se jeni 50 me 50, do të thënë duket se Zoti Universi çfarë do gjë ju jep mundësinë të rikuperoni, të jeni mirë të shpëtoni nga e kaluara, nga vuajtjet, por që shikoj se jeni çik persona që e doni dhimbjen dhe vuajtjen dhe këtu e ka më tepër për ju që akoma kërkoni një person, do të thënë ju jep mundësi fatet ecin përpara, vuajtet sa vuajtet, kthehet ky person që ka bërë të vuani kaq shumë dhe ju akoma mendoni, ta lejoni apo mos ta lejoni? Sigurisht që mos ta lejoni më. Pra e mërkura ju përball, është ai momenti kalimtar, do të kuptoni që një jetë funksionon kështu. Ke vuajtur, ë, ke vuajtur shumë, ke kaluar sa s'ka ku të vej më. Të jep mundësin fati të buzëqeshësh. E po, do të vëri dhe në provë. Do të vëri sigurisht në provë, sepse vërtet po të jep të mundësi, po a e meriton. Kështu që të vë në provë, ju vë në provë ditën e mërkur, vet fati, ai diell që ju fola dhe ju thash, për të parë se sa ju vërtet e doni të mirën në jetën tuaj, se sa ju vërtet doni të ecni përpara. Dhe në qoftë se kthen persona nga e kaluara, bëuni blok dhe vazhdoni përpara. Dhe në qoftë se keni qenë në ato vuajtje tuaja nuk kanë të bëjnë me një person, por kanë të bëjnë me varësi, kanë të bëjnë me tendenca, kanë të bëjnë me probleme që ja ndillni juve vetes tuaj, atëherë në qoftë se dhe si kthehet në jetën tuaj, çfarë do të vësi qoftë ai të mërkurën, atëre mundoni të jeni të fortë, të disiplinuar. Është thjesht një moment prove, nëse kaloni me sukses, ja keni dalë të keni një të ardhme që as vetë nuk mund ta imagjinoni se sa e bukur do të jetë. Përsa i përket ditës së enjte, ditën e enjte shumë prej jush mund të lëvizni me banesë, shumë prej jush mund të shpërnguleni diku, shumë prej jush mund të ndëroni lagje, mund të ndëroni lagje, qytet, shtet, pse jo, po që po, këtu bëhet fjalë për çështje prone ndoshta, çështje edhe një banese, çështje edhe një adrese që e ndëroni ose që vendosni për të. Kështu që shit blerje, çështje trashëgimie, çështje familjare, pse jo, janë ato të cilat do të trajtoni ditën e enjtë dhe që duhet i zgjidhni ose duhet të zgjidhen. Pra në filla biseda do të jeni ditën e enjte, përsa i përket ditës së premte, ditën e premte mbyllni një cikël dhe u thash, në fillim proces jeni dhe duke shumë qartë, ju thash vuajtjet janë aty, mundësit janë aty, e mërkura ju vë në provë, uroj të jeni të disiplinuar dhe të doni vërtet ecni përpara, nëse është ashtu atëre, duket se ditën e premte e keni këtë lloj mundësie ta mbyllni një herë mini kapitull të rëndësishëm në jetën tuaj me çfarë do lloj gjësh që përmban ky kapitull brenda vetes së vet, me çfarë do lloj dhimbjesh, humbjesh, mos realizimesh, për fillime të reja dhe realizime të reja, që sigurisht nuk e dini se ku ju çojmë, sepse flasim për fillime të reja, asnjë nuk i dihet se ku jemi, por që ta keni ashtu siç duhet të ardhme, ta përjetoni me sukses, me lumturi, mundon të mos përsërisni të kaluarën. Pra çdo gjë është e bukur, por sa kohë kaluara nuk përsëritet më. Pra jetoni të ardhmen si të ishte vërtet diçka e re, pas sjell ti pare persona ndikime nga kaluara në të. Pastaj do të ishte një disfat ndryshe. Por nëse si do të ishte ndikime keni ditën e premte në jetën tuaj, pra nis diçka e re. Nis diçka e re pas vuajtjes, ja ku jeni shumë të mëdha, riktheheni më të fortë se kur ditën e shtun dhe keni jeni të vendosur ta bëni çdo ditë të funksionoj më së miri në jetën tuaj. Pra me sa duket pësimet ju janë bërë mësime pjesës më të madhe prej jush dhe nuk do toleroni më asnjë lloj gabimi prej këtij në vazhdim, sidomos vetes tuaj. Çfarë kaloj, kaloj, çfarë e posuat, dhe për sa i përket shëndetit, dhe për sa i përket financave, dhe për sa i përket jetës personale, aty ku patët vuajtjet, humbjet dhe dështimet më të mëdha, nuk do përsëriten më sepse jeni të vendosur mos i përsërisni më. Fati do ju ndihmojë të ecni
flasni për para, por ndoshta edhe një person që e keni në jetën tuaj, një femër që jeni meshkuj, një mashkull që jeni femra, duket se ju bëhet fat, ju bëhet krah dhe sa thua është ai person i cili do ju ndihmoj jashtë masë shumë në të ardhmen tuaj. Mbase dhe nuk do e keni nevojë këtë lloj ndihme, por çdo gjë tjetër aty do të jetë. Për sa i përket ditës së diel pastaj, për çështje sidomos ligjore, gjyqësore, administrative, një kontrat pune, studime, çfarë do të gjëra shohin që ju lidhin me studim, me kërkim, me punë kërkimore, ju që jeni në mësimdhënie, domethënë ju që jeni pedagog, mësues, ju që jeni gjyqtar, ju që jeni ligjvënës, jeni në sa thua në këtë lloj profesioni, duket se mjekësi, duket se do të keni goxha arritje të mëdha, ose vetë përmes kërkimeve që keni bërë për një situatë të caktuar, për ta zgjidhur atë situatë, duket se dilni me sukses. Në vijat të përgjithshme, çështje ligjore, gjyqësore dhe administrative gjejnë zgjidhje, ose u jepet një vendim përmes këtyre zyrave dhe jeni më në fund të lumtur për arritjet tuaja. Domethënë më në fund vjet pika mbi, ta themi, dhe jeni të kënaqur me rezultatin. Përshëndetje, përshëndetje shenjën shigjetari dhe mirë se vini në parashikimet e përjafshme për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle. Mos harroni të na ndiqni në këtu ku jemi, në çdo platformë të mundshme na gjeni fundja, në TikTok, në Instagram, në YouTube. Bëni subscribe në YouTube, ju që s'keni bërë ende subscribe, do ua dija për faleminderit. Pse jo, sugjeroja edhe personave të tjerë që i njihni faqen tonë në kanalin tonë në YouTube, në favorin tuaj e keni, parashikimet janë më së detajuara. Mëse në të mirën tuaj. Na gjeni gjithashtu dhe në web tashmë. Mos harroni që parashikimet janë të përgjithshme. Mos harroni like, follow, share. Ju uroj një javë sa më të mbar dhe vazhdojmë. Atëre, po, java nis me kujdes, do thosha kujdes ku. Por ju që jeni pak naiva, okay, si persona, jeni pak persona naiv. Kujdes sepse jeni në atë fazë që mirësia juaj mund të merret për dobësi ose po silleni totalisht të pa maturuar. Do me thënë, mund të umbisni mundësi dhe raste shumë të mira në jetën tuaj, vetëm nga pasiguria që keni në vetë vete, vetëm nga pa maturia juaj, e kështu me radhë. Tani për ju që jeni të përfshirë në më shumë se një marrëdhënie në çift, bëni kujdes sepse mund të vuani pasoja në shëndetin tuaj me sëmundje seksualisht transmetueshme. Pra kujdes, se si do silleni në marrëdhënie tuaja, sepse ju a thash, tiparet që keni aktualisht janë qik si përfaqësore, pra dukeni si persona qik au ju kiu fjutra lelade, i prishni pun vetes tuaj, dhe kujdes në çfarë marrëdhënie është përfshieni, sepse qofse është, si që kërështë në keni qik në natyra ju vetë, jeni qik lullem lullem në njerë, e hepini qik vetë në rezik, okay? Ose vetëm që se zidi partner, që janë siguroni që çfarë partnerësh zgjidhni, pse sepse mund të jenë ata të përfshirë në më shumë se 1, 2, 3 marrëdhënie dhe pasojat t'i duani në shëndetin tuaj pastaj. Për sa i përket ekonomisë dhe financave, nuk bëjmë investime tani, do të ishim të pamatura. Me thonë, mos merrni vendime të rëndësishme ditën e hënë sepse nuk jeni në lartësinë e duhur të gjërave dhe mund t'ju mashtrojnë të gënjeni ose sa thua do të tregoni totalisht të pamaturuar dhe do rezultojë më vonë kjo gjë. Pra dita e hënë këto tipare ka. Dita e martë, po them unë kujdes për marrëdhënien tuaj, ju thash. Do vazhdojmë me atë litë ditës së hënë. Kujdes, në qoftë se jeni përfshirë më shumë se 1, 2, 3 marrëdhënie, do dalin në sipërfaqe, do merret vesh, do i vuani pasojat. Sdo mos ju qeni të martuar, bëni shumë kujdes ose ju qeni bashkëtes, do thosha sos, sepse po ja fusni vetes. Kujdes gjithashtu, sepse ju thash për ato pasojat në shëndetin tuaj, mund ju çojë deri në spital ose mund ju çojë në mjekim ajo gjë. Kujdes për sa i përket marrëdhënieve tuaja në punë. Kujdes me kë flisni, kujdes se çfarë tregoni, kujdes se mos hapni shumë gojë njerëz ditën e hënë, sepse pasojat do i shikoni ditën e martë, okay? Dhe çfarë do gjë që është e juaja, private, mos e nxjerrni gazetë, marrni vesh të gjithë. Mbajni për veten tuaj derisa të jetë 100% e realizueshme. Mund t'ju lidhi puna ditën e martë me udhëtime pune. Nëse ju ofrohet një, nëse ju bëhet një ofertë pune ose një propozim për nënshkrimin e një kontrate apo çfarë do të gjë, shikojeni me kujdes, mos vendosni me njëherë, vetëm kur t'jeni shumë të sigurt, kur t'jeni konsultuar me persona të tjerë që ju thonë bëheni, ata që e dinë vërtet se duhet bërë, atëherë bëheni këtë gjë. Ju që jeni në studime e sipër ose po zgjidhni degën tuaj, mundohuni të zgjidhni ashtu sikur se duhet. Okej, domethënë mundohuni që të jeni 100% të sigur kur ta zgjidhni atë, ose që keni zgjedhur degën e duhur, sepse mund t'ju dalë pastaj më vonë çik nuk e di jo mirë.
Është ndonjë me ditën e mërkur. Dita e mërkur shumë të plogësht do të ndjeni në jetën tuaj, shumë të parealizuar do të ndjeni në jetën tuaj. Kujdes humbjet ekonomiko-financiare do të thosha, prandaj u thash, kujdes vendimet që merrni që ditën e hënë, dhe sidomos ditën e martë, sepse duket rezultati ditën e mërkur dhe rezultati ditën e mërkur nuk do ju pëlqej fare. As për sa i përket marrëdhënieve tuaja në çift, as për sa i përket që do kuptoni që ju kanë zhvatur, ju kanë përdorur, po i përdorin akoma, as për sa i përket ekonomisë financave që mesa duket keni financuar persona që s'duhet i financonit, as përsa i përket prakticitetit jetës tuaj në vijat të përgjithshme, duke se dilni me humbje, ose nuk keni thjesht të kënaqur nga puna që bëni, nga ato që ka fitoni, nga marrëdhënie që keni, në vijat të përgjithshme do të ndjeni të pakët, të parealizuar, okay? Ditën e mërkur. Përsa i përket ditës së enjte, ditën e enjte, pra dëshpërimi është edhe më i madh akoma. Prandaj po ju them kujdes se kjo javë është çik sos për ju, sos do me thënë, do shumë kujdes. Dhe çfarë sjell dita, çfarë më shumë ti parësh më saktë, nxjerr në sipërfaqe dita ente, jeni të shqetësuar për faktin se një punë nuk po ju ecën siç duhet, se një vendim nuk po, sidomos ju qeni pa punë, ëh, do të thonë duket sikur ju bëjnë premtime, shkoni deri diku edhe mund të paguani një pjesë shumë e mire e ju prej jush, por që ju dalin mashtrime më vonë, personat dalin mashtrues dhe paguat kot. Dhe këto gjëra i kuptoni të gjitha dhe ditën e mërkur sigurisht, po dhe ditën e enjte. Por ju që jeni në proces doni të shisni një pronë, ose nuk po ju ecën klientela, apo çfarë do të gjëra shoqshin, i shikoni këto gjëra dhe më do të theksuar akoma ditën e pre enjte. Unë do thosha mos e opni investimin, si do që të jetë, çdo gjë varet nga vendimarrjet tuaja, dhe këto do jenë, sa thua, më tepër rezultate të veprimeve që ju keni ndërmarrë. Prandaj po themi bëni kujdes që ti evitoni këto gjëra. Përsa i përket ditës së premte tani, ditën e premte shumë nostalgji, shumë kthim në të kaluarën, do, sa thuash, do ktheni në të kaluarën tuaj deri në fëmirin tuaj, ku do kuptoni çfarë, do thoni sa mirë kur isha i vogël, s'kisha përgjegjësi, e kupton, ose isha e vogël, se të gjitha i kishte familja mbi supe, tani që i kam unë, po unë bas, nuk di se si nga t'ja mbaj, si do që t'jetë përdorimi ato përjetime, ato, sa thuash, eksperienca që keni nga kaluara juaj, kuptoni si ju rritën prindrit tuaj, çfarë fjalësh ju than, çfarë orientimesh ju dhan, pse, sepse do ju ndihmojnë shumë për të dalë nga këto situata me cilat po përballeni brenda kësaj jave. Pra nuk është momenti për t'i shmangur përgjegjësitë, është momenti për të përballë me përgjegjësitë, por kujtoni se çfarë udhëzimesh keni marrë përpara se të arrini në të tilla situata. Përsa i përket tani ditës së shtun, ditën e shtun ende nuk keni në atë fazën akoma të meditimit, le të themi, të çfarë dua të bëj, ku dua të vete, kam bën gjëra dhura apo jo, mos duhet ta bëja ndryshe, akoma nuk jeni gati për të marrë vendime të rëndësishme ose për të pozicionuar mbi kushtet ose realitetin e ri në cilin jetoni. Dhe shumë mirë do bëni ta kaloni këtë kohë kështu. Qet, e kupton, më thon, jo qet në kuptimin nuk vendos asgjë dhe nuk marr si vendimarrje, por qet të tipit të vendosni me këmbën në tokë, të shikoni gjërat realistisht që janë përpara se të merrni një vendim të prerë. Përsa i përket tani ditës së diel, ditën e diel, po, ja ku erdhi momenti. Nëse jeni në moment meditimi ditën e shtunë dhe tash vendosni në baza praktike, ditën e diel që e kuptoni që keni ngecur dhe s'dini nga t'ja mbani, shprehni një dëshirë sepse ajo dëshirë kthehet direkt në realitet. Domethënë, është ai momenti ku dhe unë kam thënë juve sado poshtë të bini, jeni fëmijë të fatit, Jupiteri ju do. Asnjëherë nuk ju lë të shkatërroheni 100%. Do ju çuaj aman limitet tuaja këtë javë. Një pjesë shumë të mirë prej jush, por t'ju ngritur në maksimum, për t'ju ngritur në skaj edhe realizimeve tuaja, ditën e diel. Do të thonë dita e diel, ju ka gjunjëzuar, do të thonë jeni të gjunjëzuar, jeni në atë pikë që thoni, jeni në pozicion lutjeje me duart dhe syt nga qielli, duke kërkuar atë çka është shpëtimi juaj dhe më në fund shpëtimi ju vjen. Rëndësi ka që java mbyllet mirë, mbyllet me realizime, dhe ja realizime që nuk është se erdhën nga puna që ju bët, por erdhë nga fati që ju ndjek. Ok, mbajni më të pjesë. Për shëndetje shenje Bricjapi dhe mirë se vini në parashikimet e përjavshme për shenjen tuaj këtu në Zodiac Oracle. Mos haroni, na ndiqni në gjitha platformat e mundshme, jemi këtu në TikTok, në Instagram, në YouTube dhe në web tashmë. Subscribe, ju lutem, në YouTube, kush ende nuk ka bërë subscribe, gjithashtu rekomandimin mund t'ua bëni dhe shokëve tuaj, familjarëve tuaj, personave që mendoni se ka nevojë apo pse jo të mos e din kanalin ton, nëse ju e vlerësoni punën ton.
Mos harroni që parashikimet janë të përgjithshme, jo as pak personale. Like, follow, share dhe këto gjëra dihen dhe njaf sa më të mbaro njerëz, njaf sa më të mbaro. Atere, ju që një femra, kemi një sukses që nuk e di. Më thënë, duket sikur në ambientin tuaj admirohen nga të gjithë. Thonë, wow, ja doli, bravo i qoftë. Çfarë do të gjë qoftë ajo që po ja dini, mund të jetë jetën tuaj profesionale, mund të jetë jetën tuaj personale, në çfarë do të gjë qoftë duket se po ja dini. Mund të merrni vesh që do bëni mami ditën e hënë. Një pjesë e mire juaja, ose në varësi të një marrëveshjeje ekonomiko-financiare që bëni, ose din bashkëpunimi që lidhni, ose din kontratë që firmoste, duket se ju deri në shumë fitim ose përfitim shtonë edhe për financat përse për këtë ardhmë. Së vjetë të përgjithshme është ditë suksesi për ju që jeni femra, për ju që jeni meshkuj, gëzoni, sepse nëse në jetën tuaj vjen një femër rastësisht nga hiçi, nga askushi, nga asgjikundi, më falni, ditën e hën, mbajeni fort sepse është femra e jetës tuaj dhe kuptoni këtë gjë shumë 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 qartë. Keni gjithashtu mundësi ju që jeni meshkuj, ashtu sikur se dhe femra të rikuperoni shumë ekonomiko-financiarisht ditën e hën nga një marrëveshje që mund të bëni. Mbajeni më këto gjëra. Kështu dita e hën. Dita e martë ja ku jeni bashkimi bën fuqinë dhe si meshkuj dhe femra të jeni bashkëpunoni bashkë dhe ju që jeni femra një mashkull duke që ju bëni propozim shumë të rëndësishëm ditën e martë që tronë pastaj në atë gjithë që thashë për ditën e hënë, me thënë nga reflektimi këto dy ditë e njëra tjetërës dhe ju që jeni meshkuj e kuptoni që fal ati bashkëpunimi ose asaj marrëveshje që bëtë jeni në rrugën e dur, ose në qëfë se i bëni atë propozimin e shumë pritur asaj temës për cilin po flasim, atëre i bje që bëni jackpot, jeni ju të fituarit e kështu mera, pra janë të ndërstjelta, ose janë pasqyrimi njëra tjetërës, dita e hënë me ditën e martë. Për së tej përket ditës së, mërkur, ditën e mërkur, ende jeni pavarësisht ofertave, propozimeve që ju bëhen, pavarësisht e jeni një fazë godgjë të mirë të jetës tuaj, sidomos në fazë rikuperimit të ekonomisë dhe financave dhe të një vendosje të një sigurie, të një mirëqenjeje ekonomiko-financiare të jetës tuaj, kur edhe jetës tuaj personale, prap ka gjëra që u shqetësojnë dhe që sta thuash i shikoni çik me dyshim ose me shqetësim ditën e mërkurë. Domethënë akoma ka gjëra për të cilat nuk keni të qartë, akoma ka gjëra për të cilat mbani një farë shqetësimi, okay? Çfarë do të gjë qoftë, nuk e di, nuk mund t'i vë një emër, le të themi thjesht është ditë shqetësimi, ndoshta edhe për gjëra koti, por që mendja juaj nuk ju lë rehat dhe këtu ju ju e keni ju të bëlqjat. Gjithmonë do gjeni diçka që do e rësoni pak realitetin ose të mirat që ju vinë në përgjithësi. Përse i përket ditës së enjte tani, ditën e enjte këtu niseni drejt një realiteti totalisht ndryshe, drejt një realiteti që nuk ka më kthim pas. Do të thënë këtu fillon një jetë e re për ju, këtu fillon një eksperiencë e re për ju. Dhe si kurse po ju them, duket se e lini pas të kaluarën për diçka të re. Mund të jetë një ofertë pune, ju thash që ju bëhet, dhe ju lidh shumë me transportin, ose ju lidh shumë me jashtëtetit, në përgjithësi, me turizmin, mund të ketë gjitha këto gjëra së bashku. Ju vetë mund të jeni në një profesion të tillë dhe prapë ju bëjnë oferta, propozime të reja, një zgjerim që mund ta bëni të biznesit tuaj, me jashtë shtetit ose me persona që ndodhin jashtë shtetit, shumë prej jush mund të vendosin të vendosen jashtë shtetit njëherë mirë. Okej, puna ju çon jashtë ose jeta ju çon jashtë. Sido që të jetë në këto lloj faza shjeni, domethënë. Por dhe në jetën tuaj personale duket se po nisë diçka të re dhe sidomos juve që jepet mundësia të largoheni nga shteti juaj për të jetuar diku tjetër me një person që është i huaj madje, as pak shqiptar, okej? Edhe këtë gjë është brenda këtij lloji realiteti. Përse i përket ditës së premte tani, ditën e premte kuptoni se çdo gjë në jetë është thjesht momente, okej? Momente të caktuara dhe edhe personat që vinë në jetën tonë kanë një rol ose statuash kanë një rol dhe kanë një jetë gjatësi të caktuar. Dhe shumë prej jush po kuptoni, tani po e kuptoni se përse disa persona apo situata erdhë në jetën tuaj dhe kuptoni se nëse nuk do të kishin qenë ata persona apo situata, nuk do të ishit ata që jeni sot. Kuptoni gjithashtu se ata persona që nuk qëndruan në jetën tuaj, nuk qëndruan për një shkak të caktuar, për një arsye të caktuar, por ishin shumë të mosdoshëm që të shtronin rrugën juve për ato çka ju presin prej këtej në vazhdim. Domethënë, si në jetën tuaj profesionale, edhe në jetën tuaj personale, e kuptoni që persona dhe situata patën një rol të caktuar dhe ai roli nuk ishte
ai roli tyre, nuk ishte që t'ju realizonte, do me thënë, të ishit me ata persona, po të vendoseshit në ato lloj situatash, por thjesht shtruan rrugën për ato çka po vin tani, për persona që do të vin tani dhe për situata që do të vin tani në jetën tuaj dhe që këto po do të ju realizojnë. Prej këtej e në vazhdim. Për sa i përket ditës së, shtun ja ku jeni, zgjidh jashtë duart tuaja, thjesht ju bëhet pyetja, jeni gati? U amban kurizin, në qoftë se u amban vazhdoni. Në qoftë se tani këtu, persona të rinë që vin jetën tuaj, kërkojnë një mundësi tjetër, atëherë duhet ta provojnë, duhet t'ua provojnë se e meritojnë. Do të këtu gjet bëhet fjalë thjesht për merita. Ka zgjidhje situata, situatën e zgjidhni juve vet, por gjithmonë duhet ta provoni me fakte se e meritoni këtë mundësi që po ju ofrohet, pra nëse e meritoni ja ku jeni, rezultati ose statuash fitimi është juaj, po dhe për persona që po kërkojnë të bëjnë pjesë e jetës tuaj, duhet t'u aprovojnë me vepra që ja vlenë t'jenë pjesë e jetës tuaj. Do me thënë, kjo dita e shtunë është më tepër ditë reflektimi dhe ditë prove, si për ju, po dhe për të tjerë që vinë jetën tuaj. Se a ja dini, a e meritoni mundësin e bukur dhe të reqë po vjenë jetën tuaj, ose ata e kundërta e meritoni apo jeni mundësi tjetër nga ju. Dhe përse i përket ditës së diel, kujdes. Kujdes mos e lini frikën, jeni në një moment të mirë të jetës tuaj, jeni në moment që po ju bën goxha oferta të rëndësishme, goxha propozime të rëndësishme, por mos e lini frikën dhe pasigurinë drejt së ardhmes që ju bllokoj. Domethënë, nëse ju bëhet një propozim për një vend pune të ri, por që nuk ja dini, se ja keni haberin, lëreni frikën dhe pasigurinë, mos ju stepi, futuni. Ju këtë gjithë të keshë e keni, fatë kejse, shu e në shumë katrorë njërës. Ju po nuk kundje të sigurt se mund të aboni atë gjithë 100%, nuk e provon, nuk e një si një shigjetari për shumë që të dali ku të dali. Ma ke gjithë për qenë si shte shigjetari, të dali ku të dali, e ka këtë gjithë të mirë, o zotë sa më për qenë. Ose që është një tjetër është atjel, një dash, niset, edo mos dashi, niset dhe më pasi me non pasoja, se bëri mirë apo bëri keqë, oh, provojeni. Unë ju them provojeni. Lëre një frikën dhe pasigurin. Ok? Thjesht vazhdoni për para. A, po, ku ju them kujdes? Në një marrëdhënie në të çift, në një person që kthe dhe ju tash kërkon një mundësi tjetër, duhet me se zbën tu aprovoj me vepra se e meriton dhe kujdes sepse keni të bëni me një manipulator shumë të avë dhe shumë të zgjuar që edhe mund t'ju vëri në gratë. Aty po bëni kujdes, aty mos e lejoni. Dhe në qëse pasioni është shumë i madh, apo dëshira shumë e madhe, hajni veten me dhëmb, ama vazhdoni përpara. Pra vendosni logjikën dhe arsyen si për ignorancës, që ignorancia është frika, në ato zgjedhje që u thash, dhe pasionit në çështje personale. Okej, kështu pra edhe ju. Përshëndetje shenjë ujori dhe mirë se vini për shokimet e përjashme për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle. Mos harroni të na ndiqni në gjitha platformat e mundshme, këtu në TikTok, në Instagram, në YouTube, ku bëni subscribe, ose sugjeroni të tjerëve të bëjnë subscribe për të mirën tuaj është, para shikimet janë mos e të detajuara, mos e të kujdesura do thosha. Na ndiqni gjithashtu edhe në web dhe aty mund të porositni dhe paketat tuaja secili prej jush, të shërbimeve që ofrojmë. Mos harroni like, follow, share, mos harroni parashikimet janë totalisht të përgjithshme, as pak personale dhe një javë sa më të mbar, ju uroj dhe filloj. Atëre, java nis për ju si me detyrime të dashurit e mi. Jo vetëm me detyrime, por edhe me detyra të tipit jeni të detyruar të bëni ndryshimet, edhe ato pak ndryshimet e vogla që kanë mbetur për të bërë, në mënyrë që të keni realizimet e reja të jetës tuaj ashtu sikur se duhet. Domethënë dita e hënë ju kërkon qartë, të ishtë një qafe që pa ndodhë gjithë që nuk i shërben më. Dhe në qëfë se ti ka që një proces shumë i gjatë, persona, situata, është që pa ndodhë gjithë tjetër, dhe ju ka mbetë të qëfët edhe një gjithë e vogël, për shumë një vendim gjykate që duhet marrë qëfëse një proces divorci, një firme fundi që duhet të jithet nëse duhet kemi të bëj me një marveshtje pune, por që duhet tjetë të të sjaroni një situatë me palën tjetër për pas të shkoni me të meni drejtimet e reja të, ose statuash të filloni procesin e ri të punës në një punë të re. Me çështje shëndetësore që s'të thuash, më thënë detyruar të nënshtrojeni një operacioni ose një kurë të re ose çfarë do lloj gjëje qoftë, pra ka mbetur diçka e vogël që duhet ta hiqni qafe nga jeta juaj në mënyrë që të keni atë lloj fillimi të ri të cilin kërkoni. Okej, kjo gjë ju takon ta bëni ditën e hënë. Sado e vështirë që të jetë, është një vendim që ju takon juve dhe duhet me sasbën ta çoni deri në fund. Përse i përket ditës së martë, ja pra ku jeni. Bëni ndryshimet që duhen ditën e
dhe ato pak ndryshim ose ato pak vendim ose ato pak pastrime, sqarime, hapje rruge ditën e hënë dhe thënë marr kemi ato fillim të ri që kërkonin prej shumë kohësh. Mund të jetë një fillim i ri pune në një vend të ri pune, mund të jetë një marrëdhënie re që nis tani, një jetë e re, një kushte të reja të jetesës tuaj, mund të jetë një udhëtim jashtë shtetit, një vendosje jashtë shtetit. Çfarë do të gjë re që është vjen pas një mbylljes së një procesi të gjatë të gjërave që duheshin mbyllur me pak fjalë. Sidoqë të jetë, përsa i përket ditës së martë, ditën e martë një person ende ju mendon, një person ende është në mendjen tuaj, por që sidoqë të jetë mbetet thjesht në faza të menduarit. Pra është të themi diçka platonike për momentin, është një kërkesë apo dëshirë mendore, por që jo fizike, të tipit nuk mjafton që të kthehet, do të thotë nuk mjafton fakti që ti personi ka në mendje që të kthehet në jetën tuaj ose nuk mjafton fakti që ju e keni në mendjen tuaj këtë person që ai të bëhet pjesë e jetës tuaj. Pra jemi thjesht në plan mendor të gjërave. Këtë person nuk keni kohë që e njihni ose keni njohur tani dhe është në faza të tilla kjo marrëdhënie akoma platonike, okay, në mendje sipër. Për sa i përket tani ditës së e njëte, shumë gjëra duhet të sqarojnë dhe mbasë ndoshta sqarojnë më tash. Mund të jetë edhe në proces divorci pjesë e mirë juaja, që me sa duket këtu ndajnë gjëra, ndajnë fshati nga sheqeri. Ju që keni qenë në një marrëveshje pune ose keni qenë në një bashkëpunim dhe ortakëri, duket se i ndani gjërat me gjyq edhe ju. Pra, sido që të jetë, është ai momenti i rëndësishëm, dita e premte që o ju pozicionohen dhe jemi, sa thua, jemi në gjyq për faktin se duhet marrë vendime të rëndësishme dhe duhen komunikuar ato vendime që merren dhe janë të prera, ose pastaj vërtet ju lidh puna me procese ligjore, gjyqësore, administrative, që këtu ndahet fshati nga sheqeri, sikurse themi, ose nëse jemi në një marrëdhënie pune, atëherë këtu pikat me vendosen mbi i. Pra, sido që të jetë, është ditë e tillë, ditë gjykimi, gjyqi, vendimesh ose vendimarrjes të rëndësishme që duhen marr për të ardhmen tuaj. Për sa i përket ditës së premte, ditën e premte bien maskat. Do të thonë, është gjithë java e tillë, do të thonë ku ju tash do të bëni dhe pak ato sistemet e vogla, ku jeni detyruar disa gjëra të shikoni ashtu sikur se janë, po ju presin fillime të reja dhe mundësi të reja, por gjithmonë në varësi të vendimarrjeve që do të bëni, dhe do të keni. Dhe pas asaj shihemi në gjyq, shikoni që bien maskat, duken personat për atë çka realisht ishin dhe janë, edhe ju detyroheni sido që të jetë të bëni të qarta ato qëndrimet tuaja apo dëshirat tuaja prej këtij në vazhdim. Ndoshta ju tregoni atë çka realisht jeni, atë çka të tjerët nuk patën kur mundësinë ta shihnin për atë çka është. Okej, okay? Domethënë pozicionoheni edhe ju më në fund dhe kjo gjë ju del për mirë më në fund, shoqë Zotit. Për sa i përket tani ditës së shtun jeni një hap para kapje së peshkut të madh. Do të thënë shumë oferta dhe shumë propozime dhe shumë mundësi realizimi keni ditën e shtunë, dhe pritshmëritë tuaja janë të mëdha në barazi të gjithë javës, do të thënë prisni dhe ju gjëra të mira të mëdha. Ktu le të themi mundoni të jeni praktik ose sa thuash mos u mundoni të kapni maja sepse mund të humbisni dhe gjërat më të vogla. Do të thënë nëse ju bëhet një ofertë që po e prisni prej kohësh, pranojeni. Mos thoni që, ok, mirë është kjo, po dalë se mund të dalë në një gjë tjetër më e mirë. A, në qoftë se jeni midis dy mundësive, po. Po. Atëherë kapni atë që është më e mira për ju. Por, ju thash, rëndësi ka që t'ju bëhet një ofertë. Në qoftë se ju bëhet, kapeni dhe mos lini të mendoni që interes, sepse do humbisni të gjitha pastaj. Ok, bëni kujdes me ditën e shtunë, sepse është ditë që duhet të vendosni. Dhe përsa i përket ditës së diel, çdo fillim i ri, çdo mundësi e re, çfarë do të gjej që kërkuat universit, Zotit Perëndis, tu asjeli, a ju asjel, ok, është një dhurat që është e pa përsëritshme, qëfar do dhe gjesh ofta ju dhurat, është një jetë e re, është një fillim i ri, është një mundësi e re për t'i parë gjërat nga e para, për të rinjallur, ok, për t'a rinisur. Do bëj universi gjithë punën e vetë të mirë, që ju t'ja dini të keni sukses. Kujdes mos e prishni me duar t'u ajama. Në regu, kështu. Përshëndetje dhe mirë se vini në parashikimet e përjavshme për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle, shenjë dashur e peshqve. Mos harroni të na ndiqni në këtu ku jemi në TikTok, na gjeni në Instagram, në YouTube ku bëni subscribe, ose sugjeroni dhe të tjerëve të bëjnë subscribe, sepse normalisht ju pëlqen puna jonë dhe ja vlen. Na gjeni gjithashtu në web. Mos harroni like, follow, share, kjo gjë dihet këtu ku jemi.
Parashikimet janë totalisht të përgjithshme, as pak personale, dhe këtë gjë mos e haroni, ju lutem shumë, dhe ju uroj një javë sa më të mbar, të jetë e mundur, uroj që sinqerisht do gjë të shkojë mirë kësaj jave, dhe nisim me parashikimet e javës për shenjën tuaj. Atëre. Ju shikoj çik si përfaqësor ditën e hënë, do të thonë, nuk keni qenë për punë, nuk keni qenë për angazhime, nuk keni qenë për kokçarje, keni qenë të dilni, të argëtoheni, të shijoni veten tuaj, jeni si ata fëmijët e lumtur që bredhin livadave për të kapur, ja, se çfarë. Por që nuk ka asgjë të keqe, me këtë pjesë. Por në qoftë se është një ditë impenjative, ti duhet të pozicionoheni, duhet të merrni vendime të rëndësishme, duhet të ndani disa gjëra në mendjen tuaj, po dhe me të tjerët, atëherë mundoni, ju lutem shumë, këto vendime t'i merrni me mendje në kokë dhe jo lehtë. Qoftë për sa i përket marrëdhënieve tuaja, nëse po flasim për një marrëdhënie të re që keni tani ose një marrëdhënie ekzistuese, sidomos për çështje ligjore, gjyqësore, administrative, sidomos për një ofertë pune ose një kontratë pune që ofrohet tani, për çështje ekonomiko-financiare asnjë bëhet fjalë që do të keni kujdes. Pra, në vija të përgjithshme, po them me pak fjalë, nëse dita e hën ju kërkon të pozicionoheni, të merrni vendime të rëndësishme në lidhje me çështje të rëndësishme, bëni kujdes se shikoj shumë sipërfaqësor dhe këtu mund ose mund të merrni gjërat shumë lehtë ose mund të jeni shumë pozitiv ose shumë euforik për sa i përket armës dhe të gaboni. Nëse jeni në atë fazë që doni të shironi veten tuaj sepse keni kaluar shumë vështirësi dhe ka ardhur momenti që të ktheheni pak nga interesi juaj, nga vetja juaj, okay, në rregull, është e përshtatshme shumë dita e hënë për një gjë të tillë. Për sa i përket tani ditës së unë e di se çfarë them, ditës së martë, nëse gjërat i merrni shumë lehtë, sikur shtetar ditën e hënë, do shikoni rreth e para, do shikoni direkt rezultatin e veprimeve tuaja ose të vendimarrjeve tuaja të gabuara ditën e martë. Dhe këtu pastaj çfarë të them, do përballeni me pasojat e veprimeve tuaja. Por, sido që të jetë, kjo ato çfarë problematika që sjell dita e martë, janë ato problematika me të cilat jeni përballur edhe më përpara. Ok, do me thënë, kjo nuk është diçka e re, kjo është diçka, kjo është një problem, kjo është situatë në familje, në shoqëri, në punë, në ekonomi, në financa, që ju vjen her pasere dhe ju kujton gabimet që bëni her pasere, ju kërkon të pozicionoheni, nuk është do zgjasi gjatë, është ashtu si kurse ka ndodhur shumë herë rëndom, do me thënë, situata që vinë papritur, për të urrë vetë besimin, ose për të treguar se ku po gabon her pasere dhe nuk po korrigjohesh, dhe se po është ndër momentet e fundit që ke mundësin të korrigjohesh, se pastaj nuk ke për të pasur, nuk të falë në situata, do me thënë. Kështu është e marta. Përse i përket ditës së mërkur, ditën e mërkur, kujdes nga personat falcë, u thashë, jeni akoma në ndikimin e Neptunit, pjesa jo pjesën e madhe për jush, por jeni në ndikimin e Merkurit, e Neptunit, Peshit, dhe nuk i shikoni gjërat ashtu siç duhet. Dhe unë ma thash, kështu jeni që ditën e hënë, dhe do i kuptoni ato gabime që keni bërë, dhe ditën e martë, por edhe më shumë akoma jeni në të futur në gracka dhe në kurth ditën e mërkur. Da i bëni kujdes, bëni kujdes se cilit personi besoni, që ose dikush ka ardhur i rinë jetën tuaj ditën e hënë, ose vjen i rinë ditën e hënë dhe ose dhima të duket sikur këtë gjonë, takua përëndin, kujdes në marrëdhënie biznesi, kujdes në marrëdhënie pune në vijat të përgjithshme, kujdes, pse sepse kjo është një mashtrim i madh ky person. Që të shkarton pastaj ato situata dhe tjera dhe do i bini murit me kokë, më besoni. Përsa i përket pastaj ditës së, ejte, ditën e ejte në dileme si për jeni, dhe kuptoni shumë që të keni realizim të atyre dëshirave tuaja, të shikoni dritë në fund të tunelit, ju duhet me se zbën 2 muaj kohë me pakta. Por një pjesë të mirë për ju do ju duhet diku te 2 vite kohë, që të shikoni tamam rezultatin e atyre gjërave që po nisin tani. Okej. Brenda këtyre 2 javëve, kësaj jave dhe javës që vjen, shikoni se ku jeni aktualisht dhe se rruga që keni nisur është çik më vështirë nga ç'mendonit ju dhe keni futur veten në telashe. Pas 2 muajsh pastaj jeni në përpjekje sipër për t'i bërë gjërat të funksionojnë dhe me vështirësi, pa vështirësi, me zgjidhje, probleme, kështu e me radhë, 50 me 50, arrini rezultatin tuaj pas 2 vitesh, ok? Kujdes, në më thoni dhe mua, nuk po flasim vetëm për javën, në njerë momenti përcakton vitin, ose një momenti vetëm që mund të gabosh, sot dhe shikosh rezultatin dhe pas 10 viteve,
a shumë mund të të kushtoj në kohë, do prandaj po ju them, kujdes këtë javë, sepse shikoj që vërtet, ok, do e keni atë rezultat që kërkoni, do e keni suksesin që kërkoni, por besomuni mund të ju marri dhe 2 vite nga jeta juaj, ok? Që që bëni kujdes. Përse i përket tani ditës së, premte, ditën e premte, jeni avash avash duke ndërtuar jetën, duke dhe jeni duke ndërtuar përsëri një realitet të hajrit, ok? Jeni duke e marrë veten, duke rikuperuar në financa një mire juaja, një pjesë mire juaja, jeni duke rikuperuar jetën tuaj personale, profesionale, pra po merë një farë drejtimi jeta juaj, po merë një farë drejtimi, por akoma nuk e ka marrë të plot, kështu që prandaj po ju them, kujde sepse jeni në fazë rikuperimi, gjuna, gjuna, me kthime pas të kaluarën, me, sa thuash, me investimet të gabuara në përsëri në persona dhe situata, të ktheni hapa, shumë hapa pas në mënyrë në vend që të ecni përpara. Kujdes, jeni duke rikuperuar, po kam frikë se do të prap do e bëni çorbë jetën tuaj. Me sa po shikoj, sado që jeni në fazë rikuperimi, rreziku që po ju kanoset është i madh dhe nuk e di se sa prej jush do arrin të japin sy të vërtet, dhe ta kuptojnë këtë gjë. Ata që nuk do e kuptojnë, do vojnë ato pasojë që u thash. Ata që do e kuptojnë pastaj, do kenë zgjidhje të shpejtë të çështjeve të tyre, ndoshta jo brenda 2 javëve, por do të paktën brenda 2 muajve, po jo 2 viteve. Varet se si ndajeni, okay, varet se si ndajeni. Përse i përket ditës së shtunë, me sa duket një pjesë e mirë juaj edhe ditë, nuk do keni pushime as ditën e shtunë, do të jeni në punë ose duke punuar për do e merrni punën në shtëpi, si thon, ose thjesht ju gjeni ditën e shtunë në punë ose në përpjekje sipër për ta bërë një situatë që të funksionojë. Ju thash ka rezultat, por rezultati shihet pas 2 muajsh. Okej. Okay. Është në favorin tuaj. Varet, varet se sa fort do të punoni dhe varet sa të disiplinuar do të jeni. Ju thash, ajo gjë ose suksesi juaj përcaktohet nga sa do arriti ta kuptoni rrezikun në cilin jeni me persona të caktuar që ju premtojnë gjëra të caktuara, ju që e kuptoni, shpëtoni, ju që se kuptoni, çka do bëni prandaj do ju marrë çiko pak më shumë për ta kuptuar këtë gjë dhe për të shpëtuar. Por që po edhe dita ashtu nuk gjen në punë dhe në përpjekje sipër që ti bëni gjëra të funksionojnë. Dhe përse i përket ditës së diel, tam vetë keni, vetë ndërlikoni situatën, sepse situata është shumë e thjeshtë për të zgjidhur. Domethënë vetë bëni lëmsh në jetën tuaj, vetë ngatrojeni me këmbët tuaja. Ja ku e keni zgjidhjen, po ju pret. Ju nuk doni ta shikoni që zgjidhjen e keni ju në dorën tuaj ose që të armën tuaj e keni vetë ju në duart tuaja. Çdo gjë ama do përcaktohet nga ju dhe do përcaktohet nga ju brenda kësaj jave. Në rregull. Kështu pra. Zgjidhjen e keni vetë në dorë, kujtohuni.